Miq, vëllezër, motra, kudo që jeni, sot 30 minuta me vones, por sigurisht shtunave kemi paralajmëruar. Tashmë që fillojmë 6:30 deri në orën 8:40. Do të jemi si gjithmonë bashkë për të ndarë me ju komunikimin e përditshëm nëpërmjet shtypit fillimisht dhe më pas edhe nëpërmjet telefonatave drejt për drejta që vijnë nga ju të dashur miq. Është vazhdon të jetë në qendër të vëmendjes e njëjta histori që prej 48 orësh, pra vazhdon të mbetet në diskutim çështja Tahiri. Ka pasur një mbledhje të gjatë të Komisionit të Këshillit të Mandateve të Kuvendit të Shqipërisë, i cili nuk ka mundur dot të japë një përgjigje prokurorisë pavarësisht diskutimeve të shumta lidhur me kërkesën për heqjen e mbrojtjes, pra që jep të qenurit deputet Sajmir Tahirit dhe mundësinë e arrestimit të tij nga ana e prokurorisë. Gjë që sigurisht ka sjellë mjaft debate, ka sjellë shumë polemika, ka sjellë shumë akuzat ndërsjellta politike mes palëve dhe sigurisht edhe një lloj tymnaje, një lloj amullije lidhur me këtë situatë për gjithë qytetarët shqiptar që po e ndjekin se ne jemi tifoz të zjarrit të këtyre zhvillimeve, kështu që besoj se edhe interesi ka qenë i madh. Megjithatë, sot në orën 10 është lajmëruar seanca ku pala mbrojtëse, pra avokatët e zotit Tahirit, të bëjnë mbrojtjen e tyre përballë akuzave të paraqitura nga prokuroria dhe provave, të cilat sigurisht një pjesë tyre janë bërë në formë sekrete, pra me dyert të mbyllura dhe nuk është se dihet konkretisht se çfarë është deklaruar. Megjithatë, ka pasur edhe qëndrime politike këtë ndryshe nga dy ditë më parë, kryeministri Rama di është shfaqur me një ton mbrojtës ndaj ish-ministrit të tij zotit Tahiri, duke i deklaruar provat fjalë pazari, pra jo të qëndrueshme për të provuar akuzat ndaj Tahirit. Ndërkohë, nga ana tjetër, opozita ka akuzuar se po pësynohet prishje e provave dhe mbrojtja politike e Sajmir Tahirit nga ana e qeverisë. Tani, sigurisht, të gjitha këto janë argumentet cilat do t'i prekim edhe nëpërmjet shtypit, por sigurisht kanë qenë polemika kryesore e ditës. Ndërkohë që kemi sigurisht edhe lajmet e tjera që vinë, nuk është se është vetëm ky lajm, megjithatë besoj se interesi ka qenë te ky problem i madh i politikës shqiptare. Dhe padyshim që është një moment i rëndësishëm për të kuptuar se a do të arrijë dot politika të ndahet nga këto qofshin edhe dyshime, pra, është koha vërtet që, si thanë edhe qytetarët dje që morën telefon në këtë program, dhe thanë që është koha që politika të tregojë se do të ndahet nga krimi. Pavarësisht të vërteta apo të pavërteta fjalet, është për t'i qartësuar e për t'i shkuar deri në fund hetimeve që çojnë në zbardhjen e të vërtetave pastaj të mëdha për shqiptarët. Fillojmë pa unë përkohë të sjellim shtypin e ditës, të ndalemi në gazetën Koha Jone, e cila vjen me titullin e saj qendror, Tahiri presion Ramës. Si ndryshoi me 180 gradë kryeministri brenda 24 orëve dhe pse uragani Irena do marr me vete të tjerë ministra dhe ish ministra të shumë partive, është shkrimi në faqen 3. Mbritën mbrëmvon nga Italia prova të reja në prokurinë e krimeve të rënda në Tiranë, është lajmi tjetër, pra që vjen po në faqen 3 me të njëjtin argument kryesor të gazetës Koha Jone. Ndërko, lajmet e tjera, sot vendoset fati Sajmir Tahirit nga Këshilli për mandatet dhe imunitetin, në shkrimin faqen 4 dhe 5 është edhe ky momenti pra gjatë mbledhjes së djeshme. Presidenti Meta, suksesi reformës në drejtësi, përcaktues për të armën europiane të vendit. Faqen 24, në fakt është momenti ku politika provohet edhe për reformën në drejtësi. Kryetari i LSI-s, Kryemadhi Edi Rama, humbi mundësinë për të treguar se e do. Drejtësinë është deklarata e kryetares së LSI-s. Kreu Partisë Demokratike Lulzim Basha, po vjen ora që të marrim në dorë fatet tona, është deklarata në faqen 7. Ministri Fatmir Xhafaj, provat që ka prokuria për Tahirin nuk e fajsojnë, shkrimi në faqen 6. Kryeministri Edi Rama, akuzat ndaj Tahirit janë muhabete pazari, është ende pra qëndrimi i ndryshuar kryeministrit, shkrimi në faqen 6 gjithashtu. Ndotja ambientit, ministri Klosi, fund gangrenës së varrezave të makinave, është një argument i rëndësishëm, fakt në faqen 17, sepse gjithë e dimë problemin që i ka ardhë ambientit jetës tonë, mjedisit ku jetojmë nga varrezat e pafund në të makinave në këtë vend. Analizë pas çështjes Tahiri, nisë ekspozimi i korrupsionit afër Ramës, është një analizë nga Spartak Ngjela, është kryetari i Partisë për Ligj dhe Drejtësi, faqen 9. Kalojmë tani në gazetën shqiptare, cila vjen me titullin e saj qendror, arrestimi i Tahirit fut në shërbim PS-n dhe PD-n.
ish ministri Estrad do të presë deri në fund. Kryeministri deklaron s'ka prova. Pse u përplasën Fatmir Xhafaj dhe Adriatik Lalla? Të gjitha debatet në komisionin e mandateve, 400 faqe të reja me prova nga Italia në prokurori është një tjetër pra informacion i orëve të vona mbrëm që kanë mbërritur pra prova të reja në prokurori. Antarët e grupit të habilajve familjarët, se dim ku ndodhen, është edhe roli i Nemir Seitajt, është shkrimin faqen 7. Deklarata e presidentit, kufiri me Greqinë, Rama, gjukata mbrojtëse e sovranitetit, është një argument tjetër pra që vjen me një tjetër çështje të hapur, si që është ajo e debatit me Greqinë. Kërcënohet letër dhe tritolë për avokatën, Zyba, skam konflikte, është pra lidhje me detyren, kjo akuzë, pra të pak të ndushimet se mund tjetë kjo arsua kërcenimit. Raportaj dalin në dritë rënojat e shekullit të 5 e varezat e neolitit, është një tjetër shkrim pra që vjen mjaft interesant në gazetën shqiptare. Afatet e reja, lotaria amerikane, ambasada, problemet me faqen si të regjistrohen i sërish të shkrimin faqen 12, sepse shumë njerëz kanë pasur probleme me faqen ku bëhet aplikimi. Legalizimet të 2000 personat që kanë gati lejet e banesave, a lista pas ligjerimit të shtëpive, do se i kalon hipotekës nga vet institucioni. A Luiz Nia, kush përfiton tapit, janë detajet pra që vinë në faqen 9 dhe në faqen 11, pra janë të gjitha janë të gjithë emrat dhe të gjitha detajet e këtij procesi. Opinioni ditës nga Zoe Jakaj, sa shumë urrëtie, sa shumë pak e sa pak dashuri mes nesh, është shkrimi në faqen 20 dhe në faqen 21 nga Julian Zyla, Tahiri si shembull i një manie të opozitës, është deklarata pra që vjen në formën e opinionit në gazetën shqiptare. Dalim tani në gazetën në Shekulli, e cila vjen me të njëjtin argument në qendër të saj, dosja Catania. Italianët sjellin materialin që implikon 10 uniforma blu. Pse heshtën prokurorët djen kuvend? Vin videot ku shefa policie ngarkojnë skafet me drogë, është titulli pra që vjen në këtë shkrim të gazetës Shekullin, faqen 10 dhe 11. Dosja vënë në dispozicionin e prokurisë së përgjithshme, është një ditar përgjimi nga ana e italianëve. Opinioni nga Genzburimi, sfida e madhe, largimi Ramës apo besueshmëria e opozitës, shkrimin faqen 9. Komenti nga Flamur Vezaj, qaj, mo qaj, se ke punuar për këtë ditë, shkrimin faqen 9, është një thumbim për ish-ministrin Tahiri. Prokurorët i numërojnë Tahirit bëmat që e lidhin me Habilajt. Përplasja e deputetit të akuzuar dhe të kolegëve të PS-s me akuzën, socialistët përpiqen të fitojnë kohë. Këshilli për mandatet dhe imunitetet do të mblidhet sërish sot. Shkrimin faqen 4, 5, 6 dhe 7, pra me të gjitha detajet. Intervista nga kreu të partisë Zidhja Koçokogdhima, Tahiri i vdekur politikisht. Rama i përfshirë në krim. Shkrimin faqen 12. Paketa fiskale, taksat që ndryshojnë 2018. Qeveria do të mbush gropën në buxhet me taksën e pronës dhe TVSH-n e bizneseve të vogla. Ndryshe nga vitet e tjera, paketa fiskale do të kalojë në qeveri dhe jo në parlament. Shkrimi në faqen 14. Gjithsesi në parlament besoj se duhet kaloj, gjithsesi shohim. Projekti makinat e vjetra jashtë qarkullimit, lehtësi për të reja, të shkrimin faqen 14. Vazhdojmë me argumentat më pak të ngarkuar politik, flasim edhe për elementet roz, apo edhe sociale roz, nëse i quajmë kështu. Klea Konomi, gëzimet dhe brengat e nënësime, Hajri e Rondo, iku e pavlerësuar, shkrimi në faqen 16 dhe 17, është një intervist e vajzës Hajri e Rondo, se ndarë vetëm pak ditë më parë nga jeta. Ina Shehu, e kam ëndërruar që në fakultet të punoja në bankë. Të rejat shqiptare rrëfejnë arsyet pse zgjidhin të arsimojnë në fushën e ekonomisë dhe pse preferojnë një punë në bankë. Shkrimi në faqen 20. Elina Duni është këngëtarja e njohur të mbrojmë natyrën e Shqipërisë, e ka zili edhe Europa. Këngëtarja rrëfen se në 2018 do të jetë gati albumi i saj në 9 gjuhë të ndryshme të botës, mes tyre edhe një këngë 600 vjeçare arabe. Shkrimi në faqen 18 dhe 19. Dalimi tani në gazetën Tema, e cila vjen me titullin e saj qendror, bien provat sekrete të prokurisë për arrestimin e Tahirit, shkrimi në faqen 4 e 5, ngatrojnë Sajmirin ministër me një Sajmir kamionist. Nuk besoj të jetë kaq e thjeshtë, megjithatë, sigurisht tani argumentat janë të ndryshëm që dalin dhe çështjet janë të ndryshme që trajtohen edhe në media. Tre prokurorët e Tahirit kushërinj të Berishës nga Tropoja, shkrimi në faqen 3. Mafia shqiptare, FBI dhe DEA sjellin prova voluminoze, shkrimin faqen 10 dhe 11.
Mero Baze, kushërin të Saliut, kundër kushërinve të Sajmijet, shkemi në faqen 8. Andi Bushati, prokuria s'ka asnjë provë për ta çuar Tahirin në burg, por vazhdimin e keni faqen 8. Skandali, prokuria kërkoi arrestimin e Tahirit për një akuzë që e ka pushuar vetë dhe e ka shpallur të pafajshëm, shkemi në faqen 67. Tahirin gojën e Abilajve, ja fraza mbi kurthin e përgjimeve dhe pikpyetjet mbi një arrestim të stisur, shkemi në faqen 6. Kalojmë tani në gazetën Dita, e cila vjen me titullin e saj qendror, është nga Bedri Islami, vjen një analizë, koment, treshja tropojane. A është rastësi që tre prokurorët kundër Tahirit janë nga Tropoja me lidhje fisnore dhe politike me Berishën? Çfarë ndodhi dje në seancën maraton për heqjen e imunitetit të ish-ministrit? Pra, është një qendrim pra i gazetës Dita nëpërmjet Bedri Islamit. Struktura e testit, licencimi i mësuesve, provimi në dhjetor, dokumentet që duhen, pra shkrimin në faqen 14 të gazetës Dita. Intervista, një bisedë ndryshe me Bojken, Jurefej babain tim Bujar Lako. Lista, 2000 personat që kanë gati lejet e legalizimit në qarkun e Elbasanit, të shkrimin faqen 19, pra është një proces i rëndësishëm për Elbasanin. Vargjet, Arben Duka, fronti opozitar, po she ëndër se po i bien allatet dashit. Rasti Tahiri është një tjetër element që vjen nëpërmjet vargjeve në gazetën Dita. Në Brendsinë, faqen 4, politizimi me Pahir dhe opozita që lyp moral nga Artan Duka. Faqen 9, pse prokurorët ndryshuan versionin e parë për Tahirin, është gjithmonë dosja Habilaj. Shkrimi në faqen 16, poema e panjohur Mojkon Zeqo, një zbulim kulturor në 30 vjetorin e harruar të Lazgush, por Adecit botohet për herë të parë ky pra shkrim edhe apo kjo poem pra më sakt. Dalemi tani në gazetën Mapo, e cila vjen me titullin e saj qendror, është Mapo fundjavë. Çfarë di dhe çfarë dihet për Sajmir Tahirin? Orë pas ore, si ndryshuan qëndrimet për Sajmir Tahirin, nga i refuzuar dhe i braktisur në personazh që nuk leshohet lehtë. Me çfarë lidhen provat sekrete që prokurorët paraqiten dje në kuvend dhe çfarë di ish ministri i brendshëm ndaj të cilit socialistët ndryshuan kurs? Nga kërkesa e fillimit për një drejtësi të pastër në shigjetimin e prokurisë si të përdorur politikisht, shkemi në faqen 8 dhe 9 është edhe ky montazh e Sfinksin e artë, e kështë e piramidat e Egjiptit. Bashkëpunimi ekspertët të FBI-së së shpeti në Tiranë, Çako vizit në SBA, faqen 5, Gjafaj shumë shpet mbrin në Tiranë ekspertët të FBI-së, takim konstruktiv me ambasadorin Lu dhe Vlahutin, pështetje teknike financiare për strategjin kundër krimit organizuar. Editoriali ditës nga Ervis Iliazaj, në këto kushte arrestimi Tahirit është kundër drejtësisë, hetimi i tij prosaj. Opinion faqen 11 në mbrojtje të dinjitetit të Sajmirit nga marrëzia e turmave nga Arjan Çuri. Absolutisht kjo është marrëzia shqiptare, nuk është vetëm rastin Tahiri, por gjithmonë pra jemi të gatshëm të ngrihemi e të mbrojmë njerëzit ndërkohë që nuk ndalim e mbrojmë veten. Për i Patos në faqen 11 është rubrika nga Klementin Mile, rasti Tahiri dhe dimensioni morali politikës. Profil alumni UET, Ermal Telha, masteri në komunikimin që më ndryshoi karrierën në shkrimin faqen 6. The Economist, rruga e dur për të ndihmuar vendet në rëndje, shkrimin faqen 10. Po një vendi si ne që vazhdojmë biem kështu në mënyrë të lirë, si bëhet? Dalim tani në gazetën Standard, e cila vjen me titujt e saj kryesor. Dosja Tahiri. Pra pas skena, pse PS-u ndryshoi qëndrim për heqjen e imunitetit dhe nisi sulmet ndaj prokurisë. Shtyhet vendimi këshillit mandateve. Ruçi jep një ditë më shumë kohë Tahirit. PD posunohet prishja provave. Debatet, akuzat dhe replikat e plota në mbledhjen për ish-ministrin. Basha, Rama urdhëroi mbrojtjen e Tahirit, duan të mbulojnë lidhjet qeveritare me krimin. Kryemadhi, kryeministri ka gëlltitur kusinë e çorbës së prishur deri në lugën e fundit. Janë detajet që vijnë në gazetën Standard nëpërmjet këtij shkrimi. Zhvillimet, replikat, Fatmir Xhafaj, prokuria po përdoret. Lalla, nëse ministri nuk një ligjin, problemi ti, shkrimi në faqen 3. 25 vjetori i gjykatës, presidenti Meta, kushtetuesja ka mishëruar unitet dhe pavarësi nga politika, shkrimi në faqen 16. Raporti i kontrollit lartë të shtetit nxjerr zbuluar. Auditimi, ja ku i çon qeveria miliona euro fondet bashkimit evropian që jepen për ndërmarrjet, shkrimi në faqen 14. A thua nuk shkojnë të ndërmarrjet? Zakonisht themi që duhet të jenë për ndërmarrjet.
Politik, lëvizjet diplomatike, ambasadorët shqetësohen për qëndrimet e qeverisë dhe PS për rastin Tahiri. Paralajmërimi, Paloka, Rama të bëhet gati për përballjet pa kompromis, do ketë vetëm një fundësh në shkrimin faqen 7. Aktualitet nga Greqia, Italia, Shqipëria e Malizis, zbulohet rrjeti ndërkombëtar i trafikut, 4.500 euro për emigrant, shkrimin faqen 14. Ekonomi, faqen 15, Banka Europiane, Shqipëria, performancën më të keqe të ekonomisë ndër vendet kandidate. Gazeta franceze, Le Parisien, turizmi në Shqipëri, thesare të mëdha me çmime të lira, shkrimin faqen 20. Dalim tani në gazetën Telegraf, e cila vjen gjithashtu me argumentat e saj kryesorë, në qendër është gjithmonë rasti Tahiri, drejtësia italiane mund të kërkojë ekstradimin e Tahirit. Kreu Këshillit Mandateve si dhe deputetët e majtë do të synojnë bllokimin e procedurave për heqjen e imunitetit të ish-ministrit Tahiri, pasi trembën kërkesës së prokurisë italiane për ekstradimin e mënjeshëm të tij, shkrimin faqen 14. Hysje Xhafa përplasen me Llallën e Imerajin. Ministri, prokuria po përdoret politikisht. Llalla, Xhafa si ka të qarta ligjet që ka votuar. Studentja i kujton pedagogës mësimet e dhëna. Shkemi në faqen 5. 25 vjetori i kushtetuesës, presidenti Meta dhe kryeministri Rama vlerësojnë punën e gjykatës si mbrojtës e sovranitetit dhe së drejtës. Shkemi në faqen 2 dhe 3. Gazetari The Economist, Tim Juda, tani u binda pse italianët refuzuan të flasin 18 muaj më parë kur i pyeta për Tahirin, shkrimin faqen 7. Radaret, droga dhe imuniteti, denigrimi i kërkesës së prokurorëve, frikë nga arrestimi një ministri aktual dhe një ish ministreje, shkrimin faqen 6 dhe 7. Skandale pa komente, pazaret e tepsis vetëm pra, tepsia vetëm ideja e fushatës, shtetarët e kthyer në mbretër institucionesh u vërsulen pasurive kombëtare. Një hec, ngjojeni mirë këto shifra, paktën që janë edhe me faksimile, një hec shitet sa tre paga deputeti, pra po e llogarisim diku rreth 5 milion lek. Dhe një tec sa një pagë pastrusje, pra 150 mijë lek, faqen 8. Ky argument. Sigurisht to janë shumë herë më skandal se gjitha këto debatet e tjera për drogën, nëse ka ndodhur vërtet dhe nëse po përderisa gazeta ka dhe faksimilet, besoj se kaq ka rënë vlera e këtyre elementëve të pasurisë kombëtare, sepse janë pasuri kombëtare. Mjekun familje si të parandaloni krijimin e gurëve në veshka. Vitamina D, më falni, për nënat me gji dhe 7 zëna në dimër janë detajet, pra që i sjellë efektet që ka vitamina D. Ushqimet e mëngjesit për diabetiket e tipit 2 janë gjitha këto detaje në faqen 21. Me foto vjen titulli mundësi të reja për studiuar në SBA. Ambasada Amerikane në Tiranë ofron bursa për studentë nivelit parë, duke mbuluar udhëtimin, shkollimin, dhomën, siguracionet, librat dhe një pagesë vogël mujore. Kriteret dhe aplikimi deri me 31 dhjetor, shkrimi në faqen 10. Suplementi pena shqiptare, Naum Veçil Haxhi, ideologu i rilindjes kombëtare, poezi nga Naim Frashi, Hilmosi. Pandeli Bardhi, ditëlindja e parë pa dritëro Agollin, Albert Habazaj, kapedanet e Tërbaçit. Diana Skrapari sjell argumentin e gjithë bota e do nën Terezen. Një tregim nga Hyçmet Hasko, poezi nga Pjetër Budi, Lazgush Poradeci, Ali Aslani, Izet Shehu, Kasem Trebeshina dhe Dragua Shehu janë detajet në faqen 22 deri në faqen 30. Opinion dhe koment, qeveria shkatroi qëllimisht armën nga doktor Vladimir Mici, shkrimin faqen 12. Bashkjakët që shpërblejnë vetveten nga Vepror Hasan, shkrimi në faqen 11, fundja fundit ata janë të pavarur, bëjnë çfarë duan me paratë. Ky është problemi i madh. Futbolli luhet, por nuk kemi parë gjë akoma. Profesor Mehmet Spahiu e sjell të shkrimin në faqen 20. Kalojmë tani në gazetën 55, e cila vjen me titullin e saj kryesor. Rama e kuptoi se nuk ndahet dot nga Tahiri. Loja e Edi Ramës si partizani i drejtësisë dhe si pastrusi i drurëve të shtremër nga PS-ja ka mbaruar sapo ka kuptuar se fati i tij politik është i lidhur pazgjithshmërisht me fatin e Sajmir Tahirit dhe ai mund të mbijetojë më tej si kryeminist i kanabisit. Basha po pritet prova dhe blihet e vërteta. Rama ka dërguar emisar në Itali, është pra reagimi pas shtyrjes së seancës nga Këshilli i Mandateve dhe Imunitetit. Kryemadhi Rama gëlltiti çorbën e prishur, po jep kohë Tahirit për të përgatitur mbrojtjen. Bylykbashi, Ruçi dhe mazhoranca socialiste po cënojnë kushtetutën për të mbrojtur Tahirin. Fotolajm është ky i gazetës 55, skafi Tahirit duke u larguar dje nga porti i Vlorës, është pra kjo foto e siguruar nga ish kryeministri Berisha.
100 miliona euro pasuri i Vlenta Hirit më shumë se sa hakmarrja ndaj kryeministit, është një shkrim nga Fatmir Guda. Edi Rama dhe mostrat e tij me historinë e kanabisit po e groposin Shqipërinë nga Skënder Mulliqi. Burgu është dhe s'është për burrat, një shkrim nga Beqir Sina, vjen nga Amerika ky shkrim. Forum Kontrolli i Lartë i Shtetit u sjell si i Tiranës lëshoi mbi 2.6 milion fatura të paautorizuara nga tatimet, është pra një tjetër zbulim nga Kontrolli i Lartë i Shtetit. Shqiptarët do të paguajnë 21 milion euro më shumë si taks pronën 2018, pra shkojnë gjithë to para në arkën e shtetit. Paktën na kthehen investime. Kultur, mashtruesi i Shpendit Topollajt, gjithmonë aktual nga muzeja në Çullhaj, Konduri. To janë pra argumentat e gazetës 55, ndalemi tani në gazetën Rilindja Demokratike, organ i Partisë Demokratike Shqiptare. Dorzo mafian. Provat e reja që fundosin Tahirin, pakti me Tahirin, Rama mes një fundit të tmerrshëm dhe një tmerri pa fund, është argumenti që vjen shoqëruar edhe me këtë foto, pra montuar nga gazeta RD. Habilajt në Greqi me Audin 003 GB, Tahiri u kthye me të nga Greqia. Shantazhi i Tahirit ndaj ambasadorve, i kam njohur ndryshe, se cili me të vetat, njerëz janë dhe ata, s'ka nevojë Shqipëria për ambasador që të regojnë se sa familje apo klane mafioze ka. E kujt ishte droga e djegur dhe pse Ruçi po mbron Tahirin, është një pyetje që ngre gazeta RD në faqin e sajt parë. Në krye të gazetës është edhe deklarata e kreut të opozitës Lulzim Basha para lajmërimit i Bashës për Ramën, thirrja drejtuar qytetarëve për të marrë në duar fatet e tyre. Janë këto pra detajet që vijnë nga deklarata e zotit Basha. Në kohë argument tjetër, si e vrau Facebooku gazetarin, është një tjetër argument pra që vjen në fakt përgjithësi interneti, rrjetet sociale kanë vrarë gazetarinë dhe sigurisht gazetaria ka rënë në këtë kurth dhe është gjithnjë më shumë duke u degraduar. Bomba e Kimit nuk është bluff, shkrimin në faqen 10-11 është argument nga Bota, pra bëhet fjalë për Kim Jong i cili pra ka kërcënuar me bombë. Ndalemi tani në gazetën Integrimi, organi lëvizjes socialiste për Integrim, titulli qendror, sulm dhe presion drejtësis. Rama dhe banda e tij në mbrojtje të Tahirit dhe të trafikut të drogës. Kryetaria e LSI-s, të gjithë shqiptarët u bën dëshmitarë të qendrimit të paprecedent, duke penguar zbardhjen një veprimtarie kriminale dhe me dimension ndërkombëtar, shkrimin faqen 3. Është gjithmonë kryetaria e LSI-s Monika Krymalli, çdo ditë Ramës dhe Çakos në krye të qeverisë dhe policisë është një ditë e bardhë për trafikantët dhe ditë e zezë për shqiptarët, është deklarata e kryetares së LSI-s. Në krye të gazetës kemi deklaratën e kreut shtetit Ilir Meta, gjykata kushtetuese ndikim pozitiv për zhvillimin demokratik dhe europeanizimin e vendit, është në 25 vjetorin e këtij institucioni kushtetues. Luan Rama, çështja Tahiri do tregoj se kush është pro dhe kush është kundër reformës në drejtësi, intervista e zëvendës kryetarit të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kryetari i grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili, drejtësia që do Rama për ndjekje për kundërshtare dhe një sistem të kapur, shkrimin faqen 5. Intervista flet deputeti i LSI-s Kedi Mehmetaj, qytetarët do t'i japin goditjen përfundimtare Ramës dhe qeverisë së Krimit. Në shërbim të oligarkisë, Shqipëria e vetmi vend në Ballkanin Perëndimor që përfshin në TVSH edhe biznesin e vogël në faqen 11. Banka Qendrore Europiane, Shqipëria me treguesit më të dobët ekonomik në raport me vendet e tjera kandidatet BE-s është shkrimin faqen 10. Do të ndalemi tani në shtypin sportive, do të sjellim titujt kryesor pa të larguar pak gjithë të stres që krijon politika, gjithë debatet e tjera paktën flasim për pak futboll se element tjerë kulturor nuk paraqejmë shumë në shtypin e ditës. Ndalim tani në Sport Express, vjen me titujt e saj kryesor, Ylli i ri. Eros Grezda me Panucin ka ndryshuar gjithçka për mua. Shkemi në faqen 12 lojtari i talentuar i kombëtarës shqiptare, i cili po tregon sigurisht aftësitë e tij më të mira dhe sidomos në ndeshjen me Italinë ka qenë një prej lojtarëve më të mirë në fushë. Dhe më pas, më njëherë pas kombëtarës, erdhi dhe goli me skuadrën e tij Osijek në Kroaci. Basha për rekord, vjen dy golshi parë në karrierë, shkrimi në faqen 13, pra është mesfushori ekspert që ka shënuar dy gola me skuadën e tij Sion, pra duke treguar pra se nuk është rastisht aty.
Daja edhe barazimi dhurat e bukur. Shkrimin faqen 5. Trajneri i Skënderbeut festoi dje ditëlindjen dhe tregon ditën e veçantë për të. Surpriza e të birit, festa me lojtare dhe më pas mendjen të Teuta. Sigurisht është pra pas barazimit të 1-1, 0-0 me Partizanin e Beogradit. Ndërkohë një shpërthim tjetër është sërish Hamdi Salihi që vjen me golat e tij në Austri. Saliu si në rininë e vet. 4 gola për 1 orë. Shkrimin faqen 2 deri në faqen 5. Pas 6 vitesh, Shkodrani kthehet të shënojë rekord golash në një ndeshje, sërish në Austri, tokë e bekuar për të. Moment madhështor, dua Bundesligën, absolutisht e një shtad i tij, skuadra ku ai luan është një shtad vjenër, është skuadra që është më e kuotuar për të kaluar në Bundesligën austriake dhe sigurisht për këtë ka kontribuar shënuesi më i mirë i kësaj kategorie dhe i kësaj skuadre, Hamdi Salihi. Ecë mëtej me titujt e tjerë, Skënderbeu renditja rekord në UEFA, jashanica në top 11, shkrimin faqen 4, është për herë të parë që një lojtar shqiptar e një skuadrë shqiptare është në versimin më të rëndësishëm pra pas Champions League, siç është ajo e Europa League në 11-ën e javës, pa dyshim i jashtëzakonshëm Bajram Jashanica. Luftëtari Kuksi, Milinkovic, Gjirokastër e dashur, më duhet të fitoj, pra është ishta një i luftëtarit sot në stolin e Kuksit të përball Gjirokastrit, shkrimin faqen 3. Lushnja Laçi, fusha dhe tradita, Lushnja kërkon në suksesin e parë, shkrimin faqen 4, shojmë sigurisht Laçi nuk është një skuadë e lehtë për të mundur. Kategoria e parë, Tomori bën zap Bylesin, Tirana rast për arratisje, shkrimin faqen 9 deri në faqen 11 të gazetës Sport Express, pra është nga kategoria e parë, sot është rradha e Tiranës dhe sigurisht ka shansin pas ndalesës së Bylisit dhe sigurisht edhe barazimit Tomorit për të shkëputur. Botrori 2006, skandali. Federata Gjermane ka zhdukur miliona euro, pra bëhet fjalë për botrorin gjerman të 2006-s, ku sigurisht dyshohet pra se ka pasur zhdukje të parave të faturuara pra nga botrori. Shkrimin faqen 18. Milan, Genoa, treni i fundit. Montella rrezikon shkarkimin, shkrimin faqen 15, absolutisht me atë Mercado, me atë lojtar që kanë dispozicion Milani, nuk është kjo situata që duhet të tregonte para tifozve. Dalim tani në gazetën Gole, cila vjen me titujt e saj kryesor. Impresionon jashanica, FIFA e përfshin mes UEFA, e përfshin mes yjeve. 7 ndërprerje të aksioneve kundërshtare, 5 duele ajrore të fituara dhe 4 spastrime zone ishin disa nga statistikat e tij impresionuese në mbrojtjen faqen 2 dhe është kënaqësi absolutisht ta shohësh Bajram Jashanicën, pra një lojtar shqiptar të një skuadre shqiptare që rënditet në 11-ën e Europa League. Sukses i jashtëzakonshëm, padyshim një lojtar me shumë vlera dhe Skënderbeu ka një mbrojtës të jashtëzakonshëm. Disiplina besa një ndeshje pa spektator. Paralajmërohet Tirana, janë pra sherrët që krijojnë në kategorinë e parë, sigurisht janë më të ndëshkueshme, shkrimin në faqen 2, pra janë vendimet e komisionit disiplinës. Milinkovic kundër së shkuarës, luftëtari na afron me kreon. Trajneri serbi kampionëve të vendit do të rikthehet për herë të parë në Gjirokastë si kundërshtar, shkrimin faqen 2. Fakt jam shumë interesant sepse Milinkovic është shumë popullor në Shqipëri. Çfarë do të ndodhte nëse një trajner shqiptar drejtonte një skuadër serbe apo një lojtar shqiptar të luante një skuadër serbe? Do të isha shumë kurioz ta provoja këtë situatë. Ky është shumë e vështirë. Deklarata Juliano. Vllaznia luan një futboll të bukur, por Partizani fiton për ish futbollistin e Juventusit, që është tashmë në krye dëmave të kuq, ndryshimi i trajnerit të Shkodranës do të jap ndryshime për mirë, pra mund të sjellë sigurisht vështirësi për Partizanin. Mbrojtësi i Tiranës Karabeci, Tirana nuk është për këtë kategori. Tani të fitojmë gjithçka, është argumenti në faqen 2. Kategoria e parë, Tomori dhe Bylis ndahen në barazim pa gola në Kuçov. Është argumenti pra që vjen i fundit në gazetën Gol dhe sigurisht në i fundit në paraqitjen e pasqyrës së shtypit për ditën e sotme dhe ne sigurisht do të jemi përsëri bashkë, do të vazhdojmë deri në orën 8:40 dhe do të kemi mundësinë pas një shkputje të vogël publicitare për të rikthyer për të komunikuar së bashku nëpërmjet telefonit. Bëhuni gati dhe komunikoni me ne pas pak. Jemi rikthyer sërish bashkë miq, tani është momenti që të shfrytëzojmë hapësirën që u jep ky program për të komunikuar e për të thënë mendimet tuaja, shqetësimet tuaja, sugjerimet tuaja nëpërmjet të dy numrave të telefonit që janë në dispozicion që nga ky moment 04 23 44 720
dhe celular 069-670-24. Pa umër kohë, mirë presim telefonatën e parë për sot. Alo, mëngjes. Mirë mëngjesi, Patrik. Mirë mëngjes, zonjë, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Jam në zona e Levanit. Po. Kam shumë probleme me pronat, me tokën, me shtëpin, nuk e di se ku do përfundoj. Jemi në ajër, asnjë dokument. Në ajër rrojmë, nuk e dim, duam se jemi në moshe madhe që pronat ne dindajmë fëmive. Ku do i gjejmë? Bredhim rrugët, bredhim ku do, asnjëri nuk nga të gjonë, të gjithë nga bërën nga bërën së lesha. Ka do bërën, ku do përplasemi të kejtë nëna? Prefektura, qëfarë, se nuk e di nëse patet mundësi ta verifikoni ta të proces verbalin që ka bërë prefektura. Qëfarë po ndodhë, tani, nga prefektura? Qëfarë po ndodhë, po nemi me dokumentat të bërët kejtë nëna? Jo, dakord, e di historinë, po problemi është që duhet bërë një verifikim, sepse tani ka detyrimin pushteti lokal në bazë të një vendimit qeverisë për të bërë verifikimin e titullit pronësisë. Dhe nëse ju e keni në rregull me dokumenta, ai që e ka zaptuar apo ai që i ka ndryshuar historinë pronës tuaj, të hap rrugën dhe ju të gëzoni pronën, zonjë. Jo të këtë nëna. Po. Nuk kemi lezër dhe eri të prefekti kemi vajtëre dhe prefekti e dikë të punë këtë histori. Që to ka prona ime edhe aluizmi, po bëjtë vjetë e gjësëm i kam paguar, tapin nuk kam aluizmin e kam marë, tapin nuk ma japin. Të gjitha tokat e mija i kanë futur në autostrad, plan vendosje, më plan vendosje, nuk gjendet me se janë shpronësuar 3-4 herë. Sa herë që u kolla e tërmenja për shpi, shpronësojnë tokat e mija. Dhe u zdi që janë pa për kraje, pasu dërmë dërë, zyrmë zyrë, aty letrën e ke tek Niko Peleshi, po dhe zhe hire një letrë e kërkoja të drejtën time atje. Atëherë, okay, ju jeni drejtuar pra edhe tani ministrit bujqësisë, ndoshta është drejtuar në kohën ku ka qenë zonë kryeministër, por kjo historia e pronave në këtë zonë të autostradës sigurisht është bërë një moment i rëndësishëm korrupsioni, sepse bëhet fjalë për një tokë që shpronësimi do të krijonte shumë të ardhurë për ata që e përfitojnë dhe prandaj janë vendosur plan mbi plan, mbi vendosje. Prandaj shumë i rëndësishëm nuk e di, tani ka filluar një lloj verifikimi, por duhet bërë sa më shpejt që gjithë njerëzit të qetësohen dhe të gëzojnë pronën e tyre, se do të bëhet verifikimi i titullit pronësisë në mënyrë që secili ta di ku e ka pronën e vet dhe kush është mbi vendosur dhe kush jo. Pra, secili ta di të vërtetën e madhe, do kjo bëhet në bazë të vendimeve të komisioneve dhëna shumë vite më parë, 91 deri në 93-shin kur janë ndarë tokat me 7501-shin. Ecim më tej, presim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo. Mirë mëngjes. Si u gjithë, mirë? Mirë, faleminderit, ju si jeni? Mirë, po ti? Po mirë. Nga telefononi? Telefonoj nga plazhi Durrësit. Po? Nga plazhi Durrësit. Po, e kuptova. Tani, dëgjo. Dua të thom realitetin që e njoh, jam 86. Vjeçare. Po? A, që tani puna tu. Ato që ndodhin tani, i njof shumë gjyra, i njof që në 1992. Po? Që ditën që ka ardhë në Shqipëri Bulatovici. Unë kam qenë në Makedoni. Edhe aty kam mësuar shumë gjëra të cilët mi kanë thënë shqiptarë, mi kanë thënë shqiptarë të ndershëm. Po, që ju kanë thënë, thotëm? Ja, ka se mu që kanë thënë. Po, vetëm pak shpejt që të më zjatëmi shumë, të lutëm. E, dëgjo, po që mos e zgjate shumë, po janë gjëra që duhen zgjaturë. Dakor. Dëgjo, po. Ka thënë këtë, Sali Berisha është emëruar president në Universitetin e Tetovës. Na Slobodan Milosevici. Prandaj mos i besoni. Ma kanë thënë shqiptarë.
Dhe ti e ke besuar, ti e ke besuar këtë gjë se thënat janë tjetër gjë se duhet i provojmë apo jo? E kam besuar se më ka thënë edhe fakte të tjera. Se nuk mund të bisedojmë këtu. Dakor, dakor. Mirë. Ashtu. Dakor. Një. Të lutem. Një e dita. Shqipëria është në grip të dy krimeve. Është në krimin e grekut edhe në krimin e serbit. Një. A kemi faj nes në gas Serbia s'greku. Përse qeveria greke, një minutë të lutem shumë, sepse nuk do flas më me ti nota. Jo, jo, s'ka qo. Dakor, dakor. Ashtu, se ndo të do ishi nga këtë dunja. Jo, më keko, keko. Por gjitho, greku sot, sot banë në Greqi, rreth 900.000 shqiptarë që kanë shku punoj. Po. Kurse 20.000 qamët i mori trojet, i përzuri, i vrau, i masakroj, edhe nuk lejon më të kthehen në tokat e tyre, në tronë e tyre. Qartë. Ok. Sepse, a i kërkon minoritetin grek në Shqipëri. Kur temi minoritet, nuk ka të drejt ashtë të pronës, ashtë të tokës, për ka arrua dhe dhe jeton. Kurse qamëria është autoktone, është tokë shqiptare. Ok, dakord. Të lutëm, sepse nuk mund të vazhdojmë pa fundësisht me histori, unë të falenderoj shumë, e vlerësoj, ju do keni kohë, se thatë, nështë ta nuk më ju marë ma, do keni prap jetë gjatë, një siguroj që do keni mundësi të meni, dhe sigurisht të flasim gjëre gjatë për historinë, por më duhet sigurisht për efekt të ekonomisë e emisionit dhe të mundësisë për gjithë të tjerët të vazhdojmë më tej. Faleminderit, vazhdojmë me një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo. Po pse mbyllë se ishe gati për të folur? Në moment që shkua me mbylli. Okej. Ecim më tej, do të presim tjera telefonata në 04-234-720 dhe 069-670-24. Presim telefonate në radhës. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mëngjesi. Mirëseret, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit. Më bërë për shtypje, zoti Suezi, analizeve që ka bërë rrëdhi Miami në... Po? Në të analizën që bëtë më rëndë. Që thot ati që ka rrëth 1500 të pafajshëm brenda, vetëm me një dyshim të asyshëm, se si e thonë ata pa një prov direkte të mbajtur në burg. Po. Ato, edhe një dhe me këtë, si që qytetarë është edhe këtë, deputeti. Pa tjetër. Ato, dhe edhe këtë dhe, me që se janë të dyshime, që nuk ka prov direkte, dhe të kërkoj, atje dhe të regoj atë vlerën dhe vërtytin, atë e mirë besimin e popis, dhe të demaskoj atë tjerët, se më zvej. Qartë. Sepse këtu në Shqipëri janë bërë gjyqe inkuzicioniste, si në kohën e monizmit, për kokërën e veze, për kilin e mishit, edhe sot, se kserët kërësor, të prekërëris, për kësa e thoja gjyqësorit, janë avokatët. Dhe vetëm avokatët mund të katen dhe për vetingun. Sa paraj janë e që qytetarve dhe të burgosurve shqiptarë. Pa drejtësisht. Sepse e them, se e kam vuajtur vetë. E di pse ju jap shumë të drejtë, sepse avokatët janë ata që marrin paratë, që prekin paratë në dorë dhe pastaj i shpërndajnë të gjykatësit e prokurorit e tjetri. Dhe e di kush janë përjashtuar nga gjithë historia e reformës në drejtësi? Avokatët. Po. Pra ne do të vazhdojmë të kemi përsëri edhe gjykatësit që do të vinë nesër, përsëri do t'i kemi të ekspozuar ndaj mundësisë së korruptimit, sepse avokati do vazhdojë të marrë para zotërisë Patriku tjetër dhe do shkojë ta rregulloj punën me prokurorin dhe kjo rregullohet me para, apo jo? Po, atëherë, jam plotësisht dakord me këtë, por dua të them se ndryshim pa kjo banda e narkomanëve të Vlorës, nga kjo banda tjetër që un kam denancuar, që kam 4 vjet që përsekutohen. Përsekutohen nga banda e prostitucionit që kam thënë me emrin e kam denancuar. Ringujuar dhe parat një amat dhe nga dy një prit dhe bit collection të kërë prekurorit.
unë atë shë dhe dy fëmijët e mi. Unë jam pa fëmijët e mi, po më vritet familja dhe asnjëri nuk e çan kokën. Ka bande luan Xhoxhës lajt çelikut, i diskreditojnë nga pikë fare. Dhe as kush nuk e çan kërcënon nga brenda i 112 nga pikërisht në ato segmentesh. Deri në politi, tonë do të presim gurmazin, tonë do të bëjmë plumi paskoke. Do të temu në embrintim, embrintim e Kanada ati. Qa, qa, të kuptej. Jo, së një pësë të temë. Vrasë me pagjes, atër e ku dhe dalim. Nga një prostitut që punë ati personi që nga dëmë prostitua nëna dhe motra tona. Apo nga i inspektori Beqar Yudhja Sami, i rajoni 6 më mbante mua grua nëne për 20.12 dhe një. Penantime që nga 2014, në vjetor. Dhe deri më sot, dy herë prekurori kanë bërë të natime nga shkurti që kanë bërë nga burgu, edhe tani. Dhe nuk ka asë loj jetimi që kryet. Asë edhe një analizë, qëfar të dërë. Po më vrasin fëmijët, pa edukat në babajt përgjeqëm. Fëmijët ku janë sot, të lutëm? Të lutëm, fëmijët ku janë sot? Në mbana jo. Pra nuk e... Po gjukata, në gjukat e keni quar të qeshtin e fëmijëve në gjukat, ka vendosu gjukata, të lutëm. Jemi në procesin e ndarit, në ndarit mirë kuptim një, po dhe unë nuk dua në sajtë të njemi 130 apraksion 4, dua diskritoj dhe ata, që kanë dam në mbrojgje, se është i bomba atomike për familje tona, që ka nga ka shkatura familje në kënen. Dhe pa i papa po fut patrisis, brema do rikri, te do atmeret. Unë shkama të edukata, po të emancipim të atyre, si mund të aqua ju në baraktarve. Po ka një qytetërin tjetër që do të ambroj dhe këte të viktimizuar. Qak. Në gjithë shka që se pasoja që quam të ratie. Oke, atërë, sigurisht që kjo du tjetë si, se këto janë të forta, deklarat të forta, unë e falenderoj shumë zotrinë, sigurisht të unë nuk e di se si nuk reagon, nuk e di, ne po flasim duke supozuar, shteti përballë këtyre akuzave të drejtë për drejta që zotëria ka bërë dhe i ka institucionalizuar, se i ka bërë zyrtarisht këto denoncime ndaj strukturave të caktuara edhe të policisë së shtetit, të cilat sigurisht nëse janë përgjese duhen vënë përpara ligjit, nëse jo të sqarohet një herë mirë kjo punë dhe zotëria mos ngelet duke akuzuar. Nëse drejtësia jep drejtësi, të jap drejtësi dhe thot kush është përgjegjës dhe kush jo, zotëria është çmendur dhe po thot gjëra të çmendura apo ka një drejtë madhe dhe duhet t'i jepet drejtësi. Pra këto janë argumenta të cilat sigurisht besoj se duhet i shërben shtetit, po ne jemi kaq të zënë, e kemi kaq të zënë shtetin, politikën, policinë, prokurorinë, gjykatat, duke u marrë me çështje që sigurisht në fund fundit në ditën tonë, në ekonominë tonë nuk na sjellin asnjë lloj të mire, përveç se të këqija në kuptimin e tërheqjes vëmendjes, se jo të këqijës, na bëjnë një gjë të keqe nëse merren me hetimin e ish ministrit apo ish deputetit apo çfarë si ka. Por po flasim për ekonominë tonë, se janë ato që na shkatrojnë jetën për ditë, ato horrat e vegjël, ata njerëzit që prekin dhe cenojnë jetën tonë. Nuk po flasim për gjëra kaq të mëdha. Ne duam gjërat e vogla. Dhe shteti duhet na i garantojë këto gjëra. Ecim më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirë se erdhët, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit. Patrik, desha me bën një pyetje një herë, pavarësisht se ne s'kena nevojë me bë pyetje se po i dëgjojmë, po i shohim, po i shohim nëpër media, nëpër televizora, gazeta gjitha. Po. A jemi drejt barabart para drejtësisë me si populli i thjeshtë, si kokat e me letra po. Me letra po. Po, me sipas ligjit po. Ne çdo qytetar është i barabart para ligjit. S'ka rëndësi se çfarë. Jo, kjo nuk është e barabart para ligjit. Me qenë se gjithë të gjona që dalin, a i du t'ishtë të dërzot vetë, që të bëhat tonë kjo rumuj këto, apo të heqin dhe menjën e popullit, se diçka po bëjmë e të s'po bëhat gja. Si kapin ata të dyqim i zunë me droga atje me i fjallë? Si heqin, si lanë më të lije dhe ta, si sa i mirë ta hirin, si me di ramen që atu më shetë dhe me kësi shala po pështojnë. A nuk është një gjë për popullin ka që vështirë që nësë me zi po hamë sopën e bukës se këta po bëjnë miliona, miliarda lekë në atë drogë edhe po kapën një shqiptar me i fjallë që nuk ka pas lekë me pagu i drita të kanë fut në burë ka bo një të vatin shpije kanë fut në burë kanë deke dhe krejtë morë qartë është gjëna morë për këtë popull që apo heqin për i këtë në kokave të qelë burat që janë pushtet këtë popull qoftën se do të futin një burë do qot i madhe i vogël qotët të shkoj ta dje për i burgu atë përsonë, kurse këta nuk përdendojnë me botë mirët për poplin qitarë. Një në veni maj marun të dë njëmër. Qartë. Të falenderoj... Në shtetë të avisë nuk do të ketë kësi njërë zi sigurimin në banë e kësi në qikri. Dakor. Ta
për dyrë të t'hikin gjithë për këti veni. Njëherë sa të duan, jo. Faleminderit, shumë faleminderit. Në fakt, dyrët i kanë hapur, se s'kemi më dyrët hapura sa kaq, por sigurisht nuk është kjo më e mira, duke ikur, thjesht favorizojmë ata që e kanë, po themi, na e kanë dorë fatin e jetën tonë në këtë vend, kështu që është mjetrim këtu edhe të përballemi, sigurisht dhe të kërkojmë drejtat tona, mundësit tona, po pse jo, edhe absolutisht atë që e thash edhe në fillim të këti programi. Të ndahet një herë mirë, unë besoj se ka njerëz që e duan këtë vënd, ka njerëz që duan të bëjnë këtë vënd, dhe që duhet të ndahet një herë mirë nga gjithë këto dushime. Unë nuk pëjquaj fakte, se nuk duhet të bëhem as avokat, as gjyqtar, as prokuror. Por ama duhet të na qartësoj një herë mirë, na heqin këto tymnajet, na thon këta njerëz të mirë, këta njerëz që duan ta bëjnë të vend dhe që kanë marrë përsipër, se për ta marrësh përsipër këtë vend nuk do thotë vetëm marrësh për pushtet, por për ta bërë këtë vend. Po këtu nuk është kuptuar kjo gjë. Ta bëjnë këtë vend dhe të na ndajë një herë mirë nga këto dyshime, nga këto frika. Të bëhemi shtet evropian, bëhemi vend evropian ku ligji është ligj, ku ai që shkel ligjin ndëshkohet, ku ai që punon vlerësohet e mbështetet, ai që bën të mira, sigurisht merr të mira. Kështu që duhet, se në Europë nuk shkojmë vetëm kështu, me tymnaja, duke thonë që kemi bërë reforma, kemi bërë reforma, po bëjmë namin, po bëjmë namin, dhe si jemi kërkuar me jetën tonë. Ecim më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Yes. Mirë se erdhët, përshëndetje. Alo? Alo, Uroni. Mirë se erdhët. Mirë mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Jam një shtetës nga fshati Kardieni i Lushnjës. Po. Kam një hall. Po. Për punë në një pronësie. Po. Më kërcenon Qani Arapi dhe i përvrasje dhe i biri. Po. O që e tokollë të vrasë. Dënë dënën si mitë e mi, mitë dy djemë të mi, na djemë të mi e kalon të unë me gjithë është i lidur i korruptur me policinë e zonës. Po? Djemë të jam në Rika. Po? Prandaj, unë kërkoj ndim nga Ministria e Drejtësisë dhe nga Ministria e Brendshme. Edhe një herë të lutem, se kjo është shumë e çuditshme, se kishim edhe një rast tjetër dje. Pra, polici hyn dhe përcakton çështje prone, se kjo është skandaloze, shumë e rëndë. Po. Po si e bën këtë gjë, më zotëri? Si mundet një polic inspektor zone që s'ka fare punë me pronën, nuk ka asnjë lloj drejte për të vepruar mbi pronën? Dhe më ka franuar, thotë mos shko të punosh në tokën tënde. Nuk pyet për shefin e policisë. Po ti dokument letrat i ke tua të shtëpisë të pronës tënde, më fal, dokument. Me tapi, sipas ligjit 7801. Është bllokuar dhe rruga. Po pse ka pretendime dikush tjetër mbi këtë pronë? Çfarë ndihmon dikë, mbron dikë? Është prona e vet policit, mama, shpjego pak, lutem. Se kjo është shtyun, nuk di çfarë them, se ne po themi po bëjmë shtet, po ku shteti ja merr shpirtin qytetarit së shtet ky. Më kanë arrestuar fëmit. Mua më ka futur në burg. Jam i dënuar dhe me çështje, domethënë para 2 milion lekë. Edhe njëherë, ju jeni i bindur dhe i sigurt që prona është me dokumenta, ju keni dokumenta, paguani taksa për këtë pronë dhe efektivi i policisë, inspektori i zonës, nuk ju le ta punoni tokën tuaj, shkurt. Po. E keni denoncuar, e keni paraqitur një ankesë në komisariatin e Lushnjës, në drejtorinë e policisë Fierit, ku jeni drejtuar për këtë policë? Po, dhe në Fier dhe në Lushnjë. Po çfarë ju kanë thënë, çfarë ka ndodhur? Po. Dhe të SHKB-ja kemi vajtur. Po, qëfar ju kanë thonë, se shumë mirë, SHKB-ja është nuk Ja, kështu, do mirim në ndej, po këte e njëta avaz vazhdojnë. Sa kohë ka që ndodhë kjo histori? Unë kam 2000 në raket, po këtë vit, ose këtë muj e fundi ka filluar e strashëm shumë gjera. Unë e kam vendosur. Qartë. Dhe Adriatiku, bje njës të lesa këtu, lesën të lesa ime këtu, për më kërcenojnë mu. Ok. Atër, ju e keni denoncuar në, ju thate emër mbi emër të efektivit policisë, e keni dërzuar në shërbimin kontrolit brëndshëm, pra shërbimi çështjeve të brëndshme tani quhet ka një emër tjetër. Unë i bëja apel drejtuesit të këtij institucioni. Faleminderit shumë për telefonatën dhe sigurisht që duhet ndjekur ky rast. E falenderoj shumë zotrin nga Lushnja. Atëherë, ka një problem shumë të madh. Shërbimi i kontrollit brendshëm, Komisariati i Policisë Lushnja, Drejtoria e Policisë Fier kanë marrë një ankesë
verifikojeni. Zotëria ka qënë dy mishin që e ka këtë problem. Unë nuk mund ta përcaktoj dhe nuk mund them, por nëse qëndrojnë fakte shumë si që thotë zotëria, kjo është një ngjarje shumë e rëndë dhe skandaloze. Është barabart me çdo lloj vepre tjetër penale që mund bëhet, përfshirja policëve në trafik droge, me që e kemi çështje mode tani, por ti ndalosh dikujt, thjesht se ke një uniform shteti, një uniform policie, punoj tokën e vet dhe ta dhunosh dhe ta të ndëshkosh vetëm se ke forcën e ligjit në këtë vend, forcën e ligjit jo, po të maliqit, se të ligjit nuk e ka, se nuk ka të jep drejtën ligjit të shoqërosë kërkën për arsye personale e prone, por, ama, shërbimi kontrollit brendshëm, shërbimi çështjeve të brendshme të hetimit, çfarë është në policinë e shtetit, ju lutem shumë, është shumë e rëndësishme ta verifikoni. Zotëria tha emër mbi emër, e keni kollaj, fshatin Kadijer të Lushnjës është për tu identifikuar ky fenomen. Tha, për të dhënë drejtësi, për të qartësuar gjërat, se akuzat mund të lëshohen, por punën si qartësojmë. Ecim më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes, zoti. Mirëserdhë, përshëndetje. Përshëndetje. Unë dhe shatë njërë një ditë probleme këto. Pa. Nuk e di se që bëhet me këtë popull. Si ka mundësi dhe kaq popullur dhe pa interes fare. Ngrehen nafta, nuk dasin, nuk ngrihen. Ngrihet në një ujë, nuk ngrihen. Ngrihen taksat, nuk ngrihen. Putët 20%, nuk ngrihet. Sindikatat nuk zënjë pare. Qeqëria civile nuk zënjë pare. Po ku janë ta jenë lidhën e qeverina, qatë, ku është halli? E para. E dyta, po si me ndonë popi, ta shëje dihama, ta hiri. Po, dinë si zbardën rejnë të ti, a i të beqë mos, pra ne, unë nuk e di se që bëhët, nuk e di se që bëhët, vese një gjë duhet këtu, hopi duhet ngrihet një mafi i vogël, of dekja o liri se me të torë nuk qahët, nuk qahët të toj, jenë fut, kej pari dekja i fundit, jenë fut në drogë, edhe ku i merë droga, ato s'majnë vese që plasin pasaj. Okay. Gje foli, tjetër ndryshe kriministri, kretari i grupit parlamentar Partisë Socialiste, pasaj në basë tre orësh polëndrishe. Unë nuk e di se qëfar politikon shënë ta. Qëfar politike bëhët të Shqipëri. Por një kohësisht, unë, jo vretje, po kam edhe një sugjerim për ambasadat e jashtë, ambasadorin Amerikanë dhe tjetë, të ngrihen dhe të thonë të drejtën për të njënës, në morën shpirtin në morën, në mbytën fare. Faleminderit, ju përshëndes, uroj ditë mbar. Ecim më tej, presim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Përshëndet, jemi mëngjes. Kush jeni? Jemi Ora News, drejt për së drejti. Mirë se erdhët, unë jam Patriku. Patriku, mëngjes, Patriku. Po, mëngjes. Urime. Faleminderit, përshëndes. Jam qytetar në Vlora. Po, me kënaqësi. Edhe më kanë, kam paguar siguracionet në Vlorë. Po? Edhe nuk mi njofin 60 siguracionet mua. Sigurimet si keni paguar? Në mënyrë vullnetare apo duke punuar në institucion? Jo, ka paguar institucioni ku keni punuar? I ka paguar në mënyrë vullnetare. Si... Po? Edhe kam dalë në pension që në 2016 dhe nuk mi njofi. Ka bërë kërkes komisionit Vlorës dhe nuk më këtë përgjegje që nuk takojnë. I ka bërë përgjegje komisionit Tiranës dhe akoma po bënd 8 muaj nuk mi kanë këzverë. Po pse nuk ti njohin? A i ke paguar konform regulave, konform ligjit, si që parasikon ligji që du t'i paguash x% sa është ajo vlerës që përcakton? Pse nuk ja u njohin? Qëfar arsye kanë zirë? Pra, kush është shkaku që nuk ja u njohin këto? Arsye a e se s'kam tokë me qëra. Si s'ke tokë me qëra, më falë. Shlite ka toka me sigurimet e me pensionin. Ju i keni paguar si fermer? E, nuk, se s'kam tok me gjera dhe s'mi njojnë. Më falë, po sigurimet si i ke paguar ti, si fermer? Në vësel. Si fermer, i keni paguar si fermer, si i vetë punësuar? Po.
qartë, qartë. Ok, mirë, është një argument i cili mund të trajtohet. Ju lutem qëndroni linkë, kemi kontaktuajnë se mund ta ndjekim si rast se çfarë ndodh me këto fenomene. Pra njëri, pra ne themi sigurimin vullnetar. Faleminderit zotëris nga Vlora. Ju lutem mbajeni pak numrin regjia. Por problemi është se këtej reklamohet sigurimi vullnetar, pra kërkohet sigurimi vullnetar, të paraqitemi të bëjmë edhe kur jemi në punë, të jetë bëhemi pra të sigurohemi vetëm se njeriu mund paguaj sigurimet, s'ka nevojë të nxjerr argumenta. Por kujdes, ndoshta zotëria ka bërë një gabim dhe i ka deklaruar këto sigurime si vetpunësuar në fshat, pra si fermer. Kështu që mund të jetë kjo një pikë që mund ta ketë dëmtuar atë, kështu që megjithatë paratë janë hedhur. Duhen verifikuar, sigurisht, përderisa janë hedhur paratë, janë si kontribute, mbase duhet gjetur një zgjidhje. Ose t'ia kthejnë paratë, fundi e fundit. Shkojmë tani në një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak. Kemi ende shumë kohë në dispozicion për të komunikuar së bashku. Jemi sërish të bashkë, për pak sekonda shkon 7:31 minuta, besoj se sot si e shtunë, shumica janë ende në shtëpi e njerëzve, por edhe ata që kanë punë si puna i honë edhe të shtunave, sigurisht mund të jenë edhe rrugës në destinacionet e tyre, apo janë edhe në punë, se ka njerëz që punojnë me turne, që e marrin 7 mjesi, që e marrin 6 mjesi, që punojnë pa në një pushim të gjatë, siç janë punonjësit e policive private apo edhe institucione të tjera që sigurisht shteti e ka në pushim sot e nesër, kështu që pamerak ka shumë njerëz që janë në punëve. Eci më tej, presim telefonatat tuaja në 04-23-44-720 dhe 069-670-24. Presim telefonatën e radhën. Salam gjesë. Mim gjesë, përshëndetje, papër. Përshëndetje, mirë se ardhë, ju përshëndes. Ta shi kisha një dy pyti, unë njerë për atë të parin që nga bëri një historia i pari fare, që të foli një histori që nga paska përgjua Slobodanin. Mos e së një agent i Slobodanit ajeve. Se pas ka përgjuhë sa Liberishën atë kohë dhe pas ka vu president, pas ka lidhje ai me Slobodanin. Jo se du të mbroj Berishën këtu. Jo, sigurisht. Histori i cilat unë i thash, nëse i beson ai, pastaj do të mos jenë ai agjenti i huaj ti. Iku kjo. E dyta. Po. Tash jo Patrik është një gjë këtu me këto politikan tan në Shqipëri që ne kemi për të bërë kur shtet është gjunak i vend, një mrekulli që na ka krijuar natyra Zoti. Si vend, si njerëz, si gjithë. Por ne që kemi mësu vetëm me diktaturë, vla, që të bëjë një pyetje dhe një tjetër që parë, të tha, zotë një ki ligji, është për të gjithë një lojë, një zonjë, një duket, po, që më të gabohë. Po, zonjë, po. Ta këshu, ti e thesh shumë bugur, po, në letra jemi të gjithë. Kur jemi në letra të gjithë, zotë një, pse nuk dënohët, ose pse nuk ndalohët, ose pse nuk shkon kjo që është deputet që e ka votu publikte, s'ki kjo deputeti jonë, i nderuar sa imi Tahiri, ku ka dalë në fushat anë këto vetëm para partit më shu. Pse ndrizo tani sa i doli duke qenë televizor burr, vetëm zotat nuk i dolën se sy duke shaj. Kur çega ka qi pasër dhe ka qi ndershëm. Pse valla na bën ne tjerë për një gam kapa të çunin aty me drog ose vajtë gruaja u doq në shtylla. Ta futën gjysmën e Shqipërisë në burg. Dhe ja arrestoshin në vend se s'kishin lek për të pagu. E deklaroi aty sa un vuna bombën shtëpisë time ata. Sa në mision, këtë në të vizju. Edhe është e mërtet që e ka buaj. Dhe bëri terror në fisin gjujtaj, nuk la fis që ishin edhe kushin që nuk flisin njëri me tjetëri. Pus ma në përgjësi për tërë, dolen të gjithë të pafajshëm. Se janë të pafajshëm. Janë të pafajshëm. Dolen të pafajshëm. Pus ma në përgjësi për ta njërë si i morën e i majtë në përbjërunca. Që sa njësa njëri nuk shkogati, nuk që nga popull kërë? Drejtë shumë dhe. Qofte edhe, ku do të qofte, i djaste, i majtë, qofte, qatë do i tjetë. Ligi është për gjithë. Dhe du të shkoj atje, sotni, atje po që e burë që thaj, unë do flasë në fundë, thaj. Shkoj njërë atje, dili pa thashe, atëhere dili për klasë në surat gjithve. Jo me, është shumë e thjeshtë, gjykata nëse provon që ti e pafajshëm, që në masën e sigurisë të ndryshon. Edhe paktën kështu është ligji, ëh, se ne po flasim gjithmonë me letër dhe duhet të themi të vërtetën se në momentin kur mos them të vërtetën, nuk dal më këtu. Kështu që duhet të themi të vërtetën. Duhet jemi përballë ligjit të gjithë njësoj. S'ka rëndësi nga presidenti i Republikës deri tek qytetari më i thjeshtë i Republikës së Shqipërisë. President, kryeministër, këta parlament çop ku çop. Zotni, shkoj njërë ati, dilë dhe përplasu amë fëtyrë. E drejtë. Po ti fute njërës në burë, më burë, vare i fute në për birunë, sa në për dërë, se ka marrë dhe, shkise lek me pagu. Shkise roga që i kje. Qartë. E mirë thanë, shkini në për durë që ora shmaj. E që makina shmaj në smitë të tyre dhe ata. Ka nga katë makina në shpi, ku i marrë lekë pëta? Ate ti bëj një analizë. Jo, drejt. Gjithë deputetëve për shembull. Po s'ka mundësi ta kemi makinë, shumë e thjesht. Kam 20 vjet që punoj dhe nuk ka mundësi ta kemi makinë. Ah, sot rrotet kam pasur jetën në kampi.
Jo, jo, po them, s'ke, e kam punës, jo, po se. Jo, nuk flas për ty vetëm. Në përgjithësi, po mbi 19% e popullsisë. Qa, qa. Për turbë, për turbë. Shkoj aty edhe. Na thën but. Po ti but shkoj aty. Jo ai. Shumë kujt i dalë emri? Dakord. Kujt do të çelë president? Absolutisht po. Të gjithë barabart para ligjit dhe duhet të jemi të gjithë barabart para ligjit, duke filluar nga më i madhi deri më i vogli dhe nuk duhet ta kemi këtë kompleksin ndaj përballjes me ligjin. Nëse jemi të bindur në pavajsinë ton, në të vërtetën ton, atëherë të shkojmë deri në fund. Dhe unë këto uroj që të bëhet edhe në rastin konkret, po dhe në gjitha rastet të shkohet deri në fund të zbaret e vërteta, që nesër pas nesër mos themi që u tha, u bë, po nuk u hetu. Se këtu ka ndodhur historikisht kjo gjë. Janë thënë gjëra kaq të mëdha në këtë vend, askur, asnjëherë nuk janë çuar deri në fund për tu hetuar. Shumë faleminderit zotërisë për telefonatën. Ne ecim më tej, presim një tjetër komunikim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirësevjet zonjë, përshëndetje. Jam një zonjë Përmeti. Po. Naçi. Aktualisht unë kam martuar këtu në Përmet, edhe kisha një problem për të statusin e natëtarit. Po. Tani, mua zyrat në sigurinë shoqërore në firë, më thonë që ti duhet të aplikosh në Përmet. Po, pse në Përmet? Po në Përmet, me që unë jam martuar dhe më vonë, jo, po, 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 unë, po, po, ku keni punuar në natë? Sektorin natë? Unë kam punuar në Patos. Në Patos? Në, po. Po, Tani, mua të zyrës sigurinë shoqërore në firë, më thonë që ti duhet të aplikosh, kur të vi koha e pensionit, po, unë aktualisht nuk jam pension. E kuptoj. Duhet të ti marrësh aty në vendin tënd ku jeton. Po. Dakor, mirë, shumë mirë. Shkuat atje, çfarë u than? Shkua në Përmeti tani nuk kemi, se mua më than që është në të gjithë Shqipërinë që ata që janë martuar në vende të tjera duhet të aplikojnë atje. Kjo nuk janë aktualisht. Pa, nuk ka një komision, se shiko, është ngritur një zyrë në secilin vend ku ka naftëtar, është ngritur nga një zyrë ku pranohen aplikimet dhe bëhet pastaj shfrytimi i dosjeve. Në Përmet, ju po thoni, pra nëse e kuptova drejt, më konfirmoni, në Përmet nuk ka, pra ju nuk keni ku të aplikoni, pavarësisht se, pra nuk e ngritur zyra. Po. E, nuk ka ngritur zyra, me gjitha të u shkova në Gjirokastër, po, dhe i Gjirokastra, drejtorisha e Gjirokastrës, më tha që më të vlidzoj një dënene, e thënë drejtës, po, edhe më tha që ti duhet të shkosh pranë qendrës ku ti ke ku ke punuar. Institucionit ku ke punuar, kështu e di edhe unë, zonjë. Tani me gjitha të... Atëherë, ju keni punuar në Patos, ku, në cilin institucional, Petrol, ku? Në ndërmarin e shtëpi shfrytëzimit. Po, atëherë, atje duhet, pra në çdo institucioni nafte, pra ku kanë punuar në naftëtarë, se tani në Përmet nuk do ngrihet zyrë, se masë mund t'jeni vetëm ju në Përmet, se nuk ka sektor nafte në Përmet. Dhe nuk është absurditeti, pra, që ju kanë thonë ata shkoni atje. Duhet shkoni pra në institucionit ku keni punuar, ku e keni dokumentacionin, sepse ju e keni nërmarin për kace, kone ku e keni punuar naftë, dhe duhet aplikoni pra në zyrës që është hapur pra në kësti institucionin Patos. Në gjitha të unë këti javë do shkoj prapë, të shikoj që do më okay, të shkoj. Oke, dakord, me gjitha të edhe ne do të bëjmë, me gjitha të është bërë një serim edhe nga ana e ministrisë, unë e falenderoj shumë zonjën, si kështë dhe për gjitha ta që për në ndjekin, pra, zyrat janë ngritur pranë institucioneve të naftës, zën ministri, mund të shkojnë në ministri ta bëjnë aplikimin, ka një zyrë aty që merret me këtë pjesë. Por zyra e aplikimit dhe pranimit të dokumentave është pranë institucioneve. Nuk mund të ketë zyrë, unë nuk e di se kush punojnë si i sigurimeve shoqërore në firë i ka thonë shkon në vendin tënd edhe bëj atje. Dakord, sigurimet shoqërore nuk kanë punë, por institucioni që do bëjë aplikimet është pranë institucionit ku ka punuar. Nuk mund të jetë në Përmet sepse do hapim zyrë në Përmet kur ka vetëm një njerëz, pra për të aplikuar. Se nuk hapin, nuk kanë hapur në gjithë vendin, pra kjo është ajo që duhet të sqaroj. Presim tjetër telefonatën, mëngjes. Mëngjes. Mirëseret, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit. Ju telefonoj nga Vlora. Po, me kënaqësi. Një problem kisha me këtë ujësillsin. Po. Tani faturat nuk vin as rreth 9000 euro deri në sot, kanë rrasë një herë. Shikone faturë ujë, pa që më njeri u fare dhe s'ko të kemë gjithë njashtë. Dhe tani, kur vjen një shumë parash prej rreth 800-900 lekës, dhe thot që këto para janë papa, me ta duhet i paguash. Mua s'më ka arë faturë shpi, dhe një herë. Pra, do më thënë, të gjitha ato kohë që ju nuk jeni paraqitur asë njerë, nuk jeni interesuar për t'i paguar këto hamendsuara fatura. As kontrat, as lidhje ujë, për shkak se kur u vendosën 10 zona rurale në Vlorë, lidhja e ujit u bën vetë 20 vjet, nuk shteti nuk e pronte. Po. Dhe tani. Pra ju s'keni as kontrat, më fal.
Këto janë hedhur si në ofertë, kur i thonë. Aforfe, pra, është hedhur aforfe, pagesa. Aforfe. Pra, shifi shpia aty dhe vendosi aforfe, pa ditur nëse ka kontrat, nëse ka furnizim me ujë, nëse ka... Pra, se du t'i kuptojmë edhe këto gjëra, po. Këta përgjese aty ti që ka amërin ka i të shkuroj e në miru pofshim. Po. Ja, ka gjë, duke zhitu që Vlora ka dhe ujë i pasër që dherë dhe më detë, ku i shtot, kurse ujë që vinë, nuk vinë ujë original, vinë i pisë me gjitha gjëra. Kuptoni për të. Jo, ja, kuptoj, absolutisht po, unë e kam thonë publikisht tu dhe e përsëris prap, du të na heqin nga fatura e ujit kur na shënojnë aty, uj i pishëm. Jo, nuk është i pishëm, shumicën e vendit nuk është i pishëm. Uj blihet me lekë dhe uj në si për të paguar, në si dhe vekjo... Tani, kush është problemi? Tani, ju edhe njerë, ma saksoni këtë gjë, ju keni, pra, keni një debi ndaj ujësielësit, pra, keni një bërgjë ndaj ujësielësit, për faturat e cilat ju nuk keni pasu kontrat, ju nuk keni pasu kontrat me ujësielësin. Ti di çfarë ka kontrata? A si i thua që unë ta sikam sora, më rinë se kem fara aty ka shkruar se kanë vazhduar mujore duke hedhur na 15000 lekë në muaj. Okej. Okay. Atëherë, të lutem që ndroni në linjë se kjo mund t'i ke ndodhur pothuajse para gjithë lagjës aty. Besoj se jeni vetëm ju apo jo? Po. Atë që ndroni linjë, kemi kontakt tuaj, vim ta ndjekim këtë rast sepse tani nuk mundet dot në këtë vend, sigurisht e para një herë nëse doni të merrni faturat e ujit, nëse doni të merrni lekë e dritave të ujit, atë pika e parë që bëhet është në nënshkrimi i kontratës. Sigurohet uji, furnizohet me ujë qytetari, pastaj bëhet kontrata. Pra, lidhet marrveshja, kontrata mes shtetit dhe qytetarit. Por tani ti nuk shkon të lidhësh kontratën. Nuk e furnizon me ujë zotrin. Merr dhe shkoi faturo, vetëm ja ke mësuar se shko faturisti atje për të plotësuar atë se i kanë thonë se brenda një muaji ti do të mbledhësh kaq para se kështu është puna, se na duhen ca lekë atje dhe shkon e shënon atje. Kush e ka shtëpinë tu i thotë të mshiut? Patriku, aforfe, 22000 lekë ujë, 30000 lekë ujë, 15000 lekë ujë, 10000 lekë ujë, çan siga. Dhe zotris, pa jard kur faturë, pa jard kur kontratë nder, pa pasur ujë të ligjëruar pra që vinte nga shteti, kanë zgjitur vet, i kanë bërë vet. Ka 800000 lekë, 900000 lekë fatura e ujit tani sot. Pra, zgjidheni tani. Hajde ta zgjidhësh lëmshin që është bër për shkak të mos funksionimit të halkës zinxhir të institucionit, bashki, ujësielës, qytetar. Ecim më tej, presim tjetër telefonata, në mëngjes. Mëngjesi. Mirësevet, përshëndetje, faleminderit. Si e mo, Patrik? Mirë, faleminderit, ju si jeni? Mure të desha të pyes, mori dashur. Ka drejtësi këtu për të gjithë, apo për të sajtë të gjithëm? Në letra ka për të gjithë, me vepra ka vetëm për ata që e blejnë drejtësinë. Ta them po, absolutisht dhe nuk kam frikë ta them plot si zgjohen. Po shikojmë një padrejtësi të madhe këtu tek neve. Po, më thuaj. Gjondi, jo të them kështu se sa tjeta padrejti Klalla, sa tjeta i prokuror në vend atje, nuk ka patur drejtësi në asë njerë dhe s'ka për patur kur. Kuptoj. Nuk ka për patur. Pse do s'u ashti? Sepse janë fakte të kryera, janë të ligjëruar ashtu gjë. Këtu, kur erdhi puna, për Sali Berishën, që vrau 20 veta në gëdec, edhe të realitete ato, për atë Fatmir Mediun, që ka qenë Ministri Mbrojtjes, që bëri atë shpërsimin atje në gëdec, që vrau gjitha da njerës, e i biri Sali Berishës, që ishte pronarja saj puniste atje, erdi puna, a drejti Klalla e mi bylli dosjet, i vuri në atërën, i vuri sirtar, ta një që erdi puna për sajmi të hinë, edhe pa patur prova të regullta, pa patur prova të sakta, me njëre u lëshua prokurorit dje, e thoshte ati Fatmir Xhafës që po Fatmir Xhafa nuk i di ligjet, do më thënë këj di ka më mirë nga Fatmiri. Qartë. Po, i di ke më mirë këj nga Fatmir Xhafa. Okay. Sepse Fatmir Xhafa sot të drejtën si qeshtë. Qartë. E nuk sot ashtu si sot Lalla. Okay. Si do qefi Lallës ben atje dhe si do, edhe mirë ja ben Parti Socialiste. Se atë kohë kanë këta, se nuk e hoqën lanë atje të kishequr, kishë iso haqëroj, me gjithë ishoja razin. Dekord. Se ishoja jazi, më përpara ja jep të ato të dhelat saliut, se sa ja jep të Edi Ramës atje, edhe Edi Ramë e mbazer pur ishoja razin. Ta okay. Maskare atje, si lala e ishoja razin me shokë. Okay. Edhe bëni punë e saliut ata.
Tak. Unë gjithmonë kam bërë punë Saliut. Okej. Okay. Po si e kështu, okej, okay, ata kështu, okay. Ta kështë qartë e shoku. Dakor. Të falenderoj, shumë falenderit për... Jo, me ndërqosh. Të përshëndeset, uroj ditë mbarë, falenderit. Po më ndërë, po... Koj, si fushlujen mirë. Pse unë po qesh, unë po indjek, me vëmëndje, unë stash asgjë. Po është qeshje këshu kjo jotja, nuk është qeshje reale, është qikë qeshje... Am pyte thejt barabart para ligjit, të thashti me letra jemi, dhe unë po qesh me këtë fatë, sepse politikanët vazhdojnë mos jenë barabart me ne para ligjit. Për këtë po qesh, absolutisht. Po ja që s'jemi të barabart para ligjit pa. Pa pra, këtë po thejnë edhe unë. Lulzim Basha, si ti detim, hengri gjitha të ere rrugën, vrau 4 veta në mes të qytetit, në mes Tiranës, edhe kur edhi puna, gjishin prova të gjava ato. Edhi puna i mbuloj Saliu. Edhe nuk i la ata njerëzit të vinin në prokurori, po u thoshe që ka prova. Dakor, dakor. Ma një prisi dhe sevet edhe të tëra ato provat atje. Dakor. Dhe Sali Berisha ta një hidhet si kaposhi me gjithë Lulzim Bashën. Me atë hajdutin e mutit, me atë maskara. E, mirë, pa ofendime tani, pa fjalë. Unë të lash të flasësh sa duash, po mos përdorni fjalë që nuk na i pranon fjalori tash, ta lutem. Edhe Ilir Meta, edhe Ilir Meta. Jo, mirë tani. Kur korrigjoj fjalën, të lutem, se je edhe i moshuar, të lutem. Jo, të i moshuar jam, po më vjen natë. Mirë, pra, po, një natë të vis, po mos përdorim fjalë që nuk na i pranon ekrani, e kam hallin e ekranit, nuk kam hallin e politikanëve, s'më duan gjë fare. Okej. Edhe Ilir Meta që voli Florini bashkë me Saliun, edhe ngrihet Monika Kryemadhe tani edhe hidhe vije viu atje. Edhe bashkë me atë Petrin Vasili, me atë Karin e Gordhë atje që më del atje ai. Ku ka qenë ai? Ata kanë qenë në qeveri. Okej, të lutem se i hym gjatë, tash i morëm gjithë me radhë, lutem. Ah, jo, po kështu që ta dira. Okej, mirë. Falenderoj, falenderoj shumë, përshëndes, uroj ditë mbar. Eci më tej presin tjetër telefonata. Alo, mëngjes. Alo. Mirëmëngjes, zonjë Miserdhe. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje për emisionin. Faleminderit shumë. Se para folsi përpara na mbajti fjalin si kur tjetë në kuvend. Po tani. Në lidhje me Zoti Tahiri që flet, ne nuk do bëjmë si bërë të parë të bëjmë e të dytët. Ta për lidhje me Sajni Tahiri, po e shikon gjithë e ka gjithë bota për shikon gjithë Shqipëria. Dhe nuk kemi të nisemi nga mendime patriarke, ta mbrojmë Sajni Tahirin, e bëri apo se bëri. Se kanë atë dokumenta nga tjetër vend. Se Sajmi Tahiri është i lyer me krimin, me drogën, me korrupsionin dhe me të gjitha. E dëgjova në fjalimin që mbajti dhe i kërkonte falje të birit, i kërkonte familjes, i kërkonte prindërve. Po mirë, po këta fëmijë, këta prindrit e fëmijëve tanë që i hodhin në rrugë Sajmi Tahiri, i bori kriminela, ti arrestonte, që s'kishin lidhje me politikën, as me krimin, as me drogën. Dhe as me drogën. Dhe këtyre fëmijëve tanë që ishin moshë malore, ishin në fakultet, që babajnë e tyre u anjitin ata shok dhe u vinte turp të shkollin në shkollë, Sajmi Tahiri kur ishte në opozit, i tha kriminelli, kur erdhi pasaj e hoqi nga puna, e hodhi poshtë. Qarë. Dhe me thënë, e hodhi poshtë e nëzori në rrugë të madhe. Dhe qovë se ka, nëse ka drejtësis, Sajmi Tahiri dhe tjetë brënda hekurave. Dhe ta dënoj atë që ka bërë, një trafikan droge. Sigurisht, siç do të jetë edhe në të kundërt, nëse nuk ka bërë asgjë dhe nëse nuk provohet dot, të dalë dhe sigurisht marr të drejtën e tij. Po keni ju as po thotë tjetër kush. Jo, dakor. Dokumenta dhe gjëra që kanë ardhur nga tjetër vend. Qartë. Nga tjetër shtet, nuk ashtu neve. Po Sajmi Tahiri dihet që është i lidhur me krimin, me trafikun dhe me drogën. Okej. Okay. Sajmi Tahiri me shullazët, me ato, me këto, me të tërë, do me thëmë një njëri shumë i poshtër. Dhe për mendimin tim, a që tijet mandati urgentis, dhe të përballet me drejtësinë shqiptare. Okej, vetëm ju lutem pa ofendime se nuk meritojnë askush. Jo, të lutem, nuk ofendova asnjë. Jo, mirë, po këto fjalët i poshtër, këto fjalë që përdorin zotëri. Mirë, dakor, tek është mendim. Asë ofendova asnjë. Okej, dakor, ndjes. Ashtu siç kërkon familjes ti ai, ashtu na ka shkuatruar dhe neve familjen. Dakor. Dhe në burg të kalbet, në burg, atë meriton ai, vetëm në burg. Trafikanti drogës, i ka lyer duart me gjëra të pista, me ngjyrësira. Në burg, atje në burg, vetëm atje ka burgun. E mos na dalit na bëj skena si gjynafçar nëpër emisionet televizive. Qartë. Miru pafshi. Faleminderit shumë, faleminderit, ju përshëndes zonj, falenderoj për telefonatën. Ecë më tej presim një tjetër komunikim. Alo, mëngjes. Mëngjes, Glasko. Mirëserat, përshëndetje. Si u bëve? Mirë, faleminderit, ju si jeni? Ulove të bën nerva sot, kanë ka për si mirë, ha? Jo, mirë jam, në humor jam sot mes. Dhe gjëva, opa, ati, mos u mërzit në ato, se ne i njohem jo sot, po sot e gjithë dhe sot, po
është problemi dhe gjo. Më të rhoqen vedem dy grimba afat vogla të asaj sahazës djespe të... Po, të këtë këshillit mandatëve të imunitetëve, po. Të këshillit. A i thotë unë u paracitë dhe thotë dhe bërë një delën të mirë dhe ti u paracitë dhe bërë e kazim se delën të tim, ti s'ke bërë delën të tim se të s'ta kanë bje dhe mjetit. Po. Atëherë kur unë s'kam, ma kanë bje dhe mjetit, se po të kisha të kisha akt, kur nuk tam për shqitje, sepse edhe shqitja bërë tak. Po, normal. Edhe dhurimi ka akt. Atere, si më dhe e dashur ti që një kështu. Edhe filloj pasaj në bëri edhe klonin, njërë qeshte, njërë qante, njërë bënte. O, Patrik, nuk ka vëhanglin atyre, nuk ka vëhanglin tonë. Ka vëhanglin tonë që akoma nuk po bidemi. Qore, Zot, duhet t'i dalin vetës tonë, pik. Un kam 2 vjet që më shtar fyti duke thënë të gjë, po pastaj dukem sikur jam probun problemi, jo ata. Je ekstremist, ekstremist. Çao, çao. Falenderoj shumë, faleminderit për telefonatën. Ju përshëndes, uroj ditë mbarë, falenderoj shumë. Zotrin, është vërtet, jo nisur nga rasti, por nisur nga gjithë historia 27 vjeçare, është koha vërtet i dalim zot vetes, më kaq që shumë e thjesht ta kuptojmë, dhe nuk i dalim zot vetes duke darë bërë luftë, jo, mëse kuptoni luftë, po i dalim zot vetes duke zjedhur mirë, duke zjedhur mirë dhe duke kërkuar llogari për ata që zjedhim, sepse ata në fund-fundit kanë materializuar votën tonë dhe duhet na shërbejnë ne, jo ti shërbejnë vetëm vetes tyre. Kaq është shumë e thjesht. Nuk them se ku themi ti dalim zot vetes, nuk do thot kapim armët dhe shkojmë luftojmë me ata që i kemi votuar vetë, se po thjesht duhet i kërkojmë llogari për votën që u kemi dhënë. Kaq. Ecë më tej presin tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Patrik. Mirëseret, përshëndetje. Të urojmë për emisionin. Faleminderit shumë. Nuk kishën ndaj gjë më rëndësi, por në parancë nuk ka. Pash ato skenët me Sajmir Tahirin, mërame dhe, po? Se i kërkot të kërkes logëritë progërisë si kur tishtë ajë për kurosi e ato tishtë në nëhetim. Ma e tush me ishte skenët si e birama për sërdojë si në kohën e ndërri, si katë tiketot e ndërri i demoskote me popull, tashi katë tiketot e birama i mbron me popull. A më kupton? Po, po, e kuptoj. Zhduashin ato plaka, ato tri, ato ptes, ato... Fakt e se kuptoj... Se jetë e në mbërë ligjit, edhe popër në mbërë ligjit. Se kuptoj asune, edhe në rast e tjera, jo vetëm të rast, pra njerës të cilët sigurisht kanë shkuar aty për të qaruar pozicionin e tyre dhe gjenjë mbështetje, ne nuk dalim për hallet tona, dalim për të mbështetur X-in apo Y-in, s'ka rëndësi rasti konkret. Ato ishin emisar, ishin emisar thirur, e të tërgani... Dakord, përmësisht saj, po... Rastisht. E kuptoj, e kuptoj. Në treguri nuk do shkërvej se mjeta i, për të gjithë shefet e komisariateve si kanë punume me drogën, si kanë qanë emisarët e drogës. Kuptaj. Dakord, me gjithë si edhe për këtë duhet flasë drejtësia, duhet i vendosë drejtësia për para ligjit dhe para gjitha institucioneve që duhet zbatojnë ligjin të vënd, sepse e kemi edhe këtë. Faleminderit shumë për telefonatën. Jo, nuk e kam asë me zotërin, po asë me ata që telefonuan, por në përgjithësi e kemi këtë. Pra, kemi filluar e bëjmë prokurorin, gjykatësin, hetusin, duke filluar që nga media deri tek qytetari thjesht, a? Bëjmë. Lëreni drejtësinë. Tani nëse zbesojmë drejtësi, hajde ta ndryshojmë drejtësinë. Jam shumë dakord. Të bëjmë drejtësi dhe t'i vendosim gjithë ata që kanë shkelur ligjin dhe që presupozohet që kanë shkelur ligjin apo dyshohet se kanë shkelur ligjin përpara drejtësisë dhe të zbardhen vërtetat. Se nëse ngelemi kështu, ai ka vrarë, ai ka prerë, ky ka bërë drogë, ai ka bërë kështu, ai ka bërë ashtu, nuk bëjmë asnjë gjë, vetëm thjesht hedhim tym dhe e vërteta nuk del kurrë. Kurrë, dhe sigurisht edhe prokuria pastaj nuk mund të do të bëjë asgjë, as gjykata dënoi askën. Ecim më tej, presim tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Po, më mjësët për të gëmë. Më mjësët, mirë, falenderit, ju si jeni. Qofshin në rumja, o për një gjallë. Po. Kërja, për një gjallë. Ke munguar, unë jam shqetsuar. E, di, po në re. Po.
Haj zonë më do të bëj pyetje. Do të më di që ti ti më jeton që ti je po të apo nuk të bën apo pa garantika. A se vim pas 4 vitesh, kush e di. Me kalimin e kohë, ja pse e, pse kanë gjatë, nuk e kanë gjatë mos ajo. Do të bëj një pyetje. Po. A ka shtet? Po, do të bëj pyetje. Shtet a ka? Shtet ka, po varet se çfarë i vjen mbrapa shtetit, se shtet ka gjithmonë. Po, a ka shtet mirë, shtat keq, shtet keq, shtet fort, shtet dobët, shtet. Pastaj nuk e di unë, nuk ja vë dot unë epitetin, ja vëni ju që e votoni. Se këto vëllai ku e punë votive, i gjetë legët, ha? I gjetë para, ha? Ne ku doli, ne ku doli kë më gjatë. Po se të dalë ti ministri. Mirë ne, se ne me i pasi dhe gjë kompja gjithë gjithë, të sirë të të më maj mëllë, e guvinë i heti, e mund që Shqipnin i e me droge. Për mirë du më ditë, kja farë, nga erë kja farë, kusë së vojë farë më Shqipnin? Se Shqiptar nuk ka farë, apo ja? E ka garë malit, ka kalu kontraband malit. Ka të sepët e Shqipnin, u më më drogë. Për tërë marë, të dalë që ty, si minister, një këtër, Biri se ne filloj duke fulli në vetë, e me ndosën e vetë prapë. A duke pitë 20 jashtë, për ne nuk e di valajti. Po e ti, hej, nuk e di. Po qka zdo dhe shkollë, këta ndash në dorës, ndash në shkjak, ndash të jonë, ku dhe ndë? O, po mu shqip një gjithë drogë me e kje, frimë në qukën e me në shkollë me jo. E, a di që do mi ka po këtë venit, do më papam. Po është ta kanë nega, duke i kanë pare dhe, e kanë në përbodhe, ta kanë pronë. Lutem. Po mirë. E se më duhet shkojnë publicitet, lutem. A? Se më duhet shkojnë publicitet, bjej pak më shkurt. Ja. Mirë, po hajde. Okej, të përshëndes, faleminderit. Faleminderit. Sigurisht to janë gjëra që i themi shpesh herë dhe sigurisht pastaj nuk i peshojmë shumë. Gjithaj i themi, po nuk i peshojmë kur duhet. Ky është problemi i madh që kemi. Okej, regjia duhet shkojnë publicitet apo? Okej. Faleminderit, të shkojmë publicitet, rikthehemi pas pak. Mos u largoni, qëndroni me ne. Okej, ora 8:01 minutë, do të jemi deri rreth orës 8:40 së bashku. Menjëherë do të pres telefonatat që janë linjë se ju kërkojnë ndjes për pritjen gjatë kohës publicitetit, por kjo është një pjesë e rëndësishme edhe e programit ton. Presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Patrik. Përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Në lidhje me Sajmi Zahiri, duhet të themi atë fjalë. Po, pa tjetër, ju dëgjoj. Është për të çuditur, Patrik, që një gjykatë e krimeve të rënda, si Hadar Mataj, nuk marrë njërë në analizë krime të rënda që ja bërë Shqipërisë më rëvdo. Sali Berisha, Lul Basha, Patmir Mediu, dhe gjithë popullat që do në ndëqojnë avionin në jugat e në edhe shtatën për të vratë popullin shqiptarë. Edhe dalin të asie kërkojnë për Sajmir Tahiri. Sajmir Tahiri mund të ketë gabime, si shtë pranoj vetë për makinën. Po jo të të kësa i shkallë si janë vratë shqiptarët në mes të djelit të dritës aty në mes Tiranës. Ashtë turbi masë. Pranoj të dalin një këta para përgjësis, pas andaj të filloj vetingu me këta qenat e vejin. Dakoj. Okej. Okay. Faleminderit. E përshëndes zotrinë, eci më tej presim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo. Mirëmëngjes, zonjë. Mirëmëngjes. Na pirë ju flasin. Po, me kënaqësi. Respekt për juve dhe për Ora News që kujdeseni për popullin e thjeshtë. Faleminderit. Tani problemi është mora shkas nga ajo zonja që foli nga Përmeti. Po. Për naftëtar. Naftëtarja, po. Unë flas nga Fieri, jam naftare e pa punë, edhe po presim për statusin e naftëtarit, por ne vetëngojmi nga vërtetimi i posaçëm. Që do thotë se është një dokumenta. Çfarë do thotë vërtetimi i posaçëm, që ta kuptojmë të gjithë se se do të jetë problem i madh për gjithë naftëtarët këtu, të lutem. Po. Po zonj. Alo. Alo? Po. Po. Vemi pranë zyrave të reja që janë ngritur pranë sigurive shoqërore, drejtori sigurive shoqërore të Fierit, ato na thonë nuk kemi udhëzim akoma për të filluar aplikimet. Aplikimi në Tiranë na thonë që duhet vini pranë zyrave në Përese. Po. Pranë institucioneve ku keni punuar, zonjë? Jo të sigurime shoqërore.
vërtetimin e posaçëm do ta marrim pranë institucioneve, pranë Al Petrolit. Jo, jo, për aplikimin, aplikimin, vërtetimi, çfarë është vërtetimi i posaçëm që ta kuptojmë? Jam punojse i kësaj ndërmarrje për i kaq vitës në... Po, ndërmarrje do ta jap, patjetër. Në profesion. Po, ndërmarrje do ta jap, patjetër. Po nuk ka rruzim. Neve na thonë që atje po bëjnë aplikime, nuk e di tani se sa është e vërtet, po kur kemi vajtu kemi pyetur Ministrinë e Energjetikës, na kanë thënë që këtu vinë aplikime. Po pra, ka janë ngritur grupe pune, komisionet posaçme, pranë institucioneve të naftës, të cilët pranojnë aplikimet. Prandaj e serova edhe pak më parë, pra duhet paraqiteni pranë institucioneve pikëpari për të marrë të gjithë dokumentacionin që ju duhet, vërtetimin që keni punuar në X sektor, vitet e punës, gjitha detajet, dhe më pas të bëni aplikimin pranë zyrës posaçme që është ngritur nga ministria. Faleminderit. Faleminderit juve. Nga e hëna do vemi në Al Petrol. Po, aty ku keni punuar, do të kërkoni informacion, do të ndjeni dokumentat, se puna e parë është për të mbledhur të gjithë dosjen, për të bërë gati dosjen, dhe pastaj bëhet aplikimi. Sepse pastaj do të vi momenti ku thonë ka kaluar afati tani, kështu që bëjeni sa më shpejt jetë mundur këtu. Po, nuk ka ardhur udhëzimi, nuk ka ardhur udhëzimi, na thonë edhe ato tani. Jo, jo, ka ardhur udhëzimi, ka filluar dhe puna, kështu që mos i dëgjoni, gjithta shkoni e aplikoni pranë institucioneve. Pa kërkojnë pa tjetër, se ato në nisim në... Nuk edhe kam një lutje për sigurimet shëqërore, për zyrat e sigurimet shëqërore, falemderit zojmë për telefonatën, ju lutem shumë mos i ngatroni njerëzit, mos ju thoni jo po s'kemi ne, po s'dim ne. Nëse nuk dini, më mirë thoni s'dim gjë, shkoni pranë institucionit, apo shkoni në ministri, pse i ngatroni njerëzit dhe thoni jo po shko këtu, jo po shko atje, njerëz pa përgjeshëm, që nuk keni informacion dhe pastaj i ngatroni edhe njerëzit kot. Ju lutem shumë lerni në punë vet, shkojnë të ndjekin informacionet e duhura, shkojnë në institucionalisht të marrin informacionet, ku nuk keni mundësi që u jepni këtë informacion. Se është vërtet për t'u habitur, pra shkojnë pranë zyrave dhe thonë, e pas nga ka ardhur udhëzimi ne. Ministria thotë kanë filluar të vinë aplikimet. Tani mos bëhemi qesharak mes njëri tjetrit, pra i shteti me shtetin. Nuk kuptohet dot. Ecim më tepër se një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Okej. Mirë, unë paktën e dëgjova vetën në përmjet telefonit. Okej, okay, eci më tej, presim një tjetër telefonatë. Në mëgjes. Mirë mëgjes. Mirë se jetë, përshëndetje. Përshëndetje. Po, shoku, Patrik. A di se për u thamë si atë partë. Po, mi më shoke, shoke, zoje, zotrinë, di imi mësu tani. A do bëhemi në herë në këj popull, mërë? Unë nuk e di pse kam besim se do të bëhemi, po, sigurisht du të përpiqemi shumë që të bëhemi. Unë kam besim se jo. Unë them se po të përpiqemi të gjithë, edhe mos vrapojmë pas gjithë këtyre budalliqeve, mos vrapojmë gjithë ditën, mund bëhemi, po ne vrapojmë pas gjërave të parëndësishme dhe harrojmë ato më të rëndësishme. Të rëndësishmet ne jemi pa bukë. Pikësh pra. E dyta, është kjo. Kapet një ministër, dalin se që a bëjnë ato me njëri tjetërin, a bëjnë mu talë me poplin, a kanë në gjënë e tjetër këte nuk e dim, a është e vërtet, a sa është e vërtet, dim gjënë sa të punë e di prokuroria, del tjetëri më rëndësaj mirë të hinë. Po me konë një popullë e thjeshtë, kështë e plasë në burgë ka koma, për gjë matë voglën për 10.000 leka i futet në burgë dhe s'del ma për i burgu. Po pse, kur do bëhet këtë venë ma? Pse se bëjmë, pse një deputet në Kosovë arrestohet ose në Macedoninë se tjetër s'ka punë për Kuvendin? Ka për rrasë e mërën edhe hekë. E, po ne i kemi bërë ca prita, ne themi, ne në kushtetut jemi të barabartë. Qiko, ne kemi bërë kushtetutën, më të gjë pak, dhe themi, ne jemi të barabartë për aligjit, themi, në kushtetuta, çdo qytetar nuk mund të diskriminohet për arsye statusit, një histori e gjatë. Por ama, kemi bërë 1001 ligje që kemi vënë prita dhe i kemi ndarë shoqërinë në shtresa e paprekshmit, më pak të prekshmit, edhe masa popullore që e merë për para pastaj gjithin. Dhe t'jemi këj popull të dalë për këto politika në rrugë dhe të shqit votën ne për prej 5000, ne s'do bëhemi kur. Asë kalamaj të kalamajve tonë s'do bëhen. Ne jemi të marum si popull. Këtu okay. Posa mori Amerikani, më navun vikë në zënë, do ike kjo klasë politike dy palë, nuk është një palë, këto me i sahan hanë dy palë. E gjuna për këtë popull. Qartë. Ne marum 3 milion vetë në një lagja atinë si venin më të bukur se ka Shqipëria se ka bota. Absolutisht. Faleminderit shumë, e vlerësoj shumë absolutisht që unë akoma e ruaj besimin e fortë që mund të bëhemi, por sigurisht duhet të përpiqemi shumë për ta bërë këtë vend. Ecim më tej për sintetë telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes, zoti Patrik. Mirësevjet, përshëndetje. I palosh Çelik, dato video. Çelik Stalin, si ka qenë? Çelik ishte Stalini apo jo? Bore, vera si le asaj
ka dhe kushtetutën që dhe për mua, gjykata kushtetute për mua, dhe të ashti ka vepron që baslijeve dhe zbaton. Po, është gjykata e lartë që ja pret shiritin të shumë raste. Edhe kjo duhet të reguluar këtë liqë. Kur kam një gjykë që ka fituar kushtetutën, për të gjitha gjitha, vjen aty në gjykata e lartë, i themi të thosë që aju që ka shkelur ligjet, prapë gjithë. Prova me mbret e bërë një raport për 20 faqe. E tepëse se përfitohë nga rasti kushtetutës. Po. E dyta, zoti Patrik, po. Është vesh problemi i gjarive të fundit Shqipëri. Shqipëria është të kaos. Edhe popullë Shqiptar, tuk lere a lullë bashkë dhe Stali Berishë dhe këta Edi Rama, këta polozin në pëtatër më burin dhe. Për qërë më bërë, më burin dhe një Sajmir Tahiri ka qënë njëri ishte i shërbe politikës, një më shërbe me një radhës, i dha një besë vjetër, një di historit, dhe e bërë i ministrë, i dha pikër në kulminatet Shqipëris. Por një, po, këto 4 vjetë, unë di me drogë Shqipëria, edhe vetë për këte, shpëndorim për ty, a i do të jam nëgori. A shqile, dalim i Evropën, Italia është një nga për, e zvelet më të përparuar në Evropë, tërgon, qitë faqe, një pëse morati, ojtë ojtë ti. Eshtë Sajbiri, eshtë Petriti, eshtë Elisantiku, eshtë tjetë, do të jemë bëvarit për këto që andonë. Me të shpërdoj në tyre. U nuk e si të qërë këndonë e shpërdojnë Shqipëri, o nuk ka një do të dërse Shqipëri. Unë besoj se po, po nuk i kemi lënë, ne nuk i kemi dhënë ne këtë mundësi, absolutisht. Unë them që ne popullë e kemi fajin, që se u kemi dhënë të mundësi, u kemi dhënë mundësin gjithmonë njerëzve të gabuar, në përgjithësi, i kemi mbështetur njerëzit e gabuar për ta bërë këtë vend. Unë mendoj se ka njerëz të mirë që mund ta bëjnë këtë vend. Për mua, mban përgjithësi opozita. Ai mban përgjithësi, përgjithësi të rënë. Të gjithë mbajnë përgjithësinë vet, patjetër. Jo. Sidhet e tjera më 4 herë, 3 herë, kryetar bashkie bashkë direkt të dhëja. Sepse unë i di më mirë se sa të këtu. Okay. Edhe nga dhe më këta pati, orë kështë gjungë lërë, a që më në Shqipëri, a njëri thotë, të banë drejësie, tani në në mrojtje, atë minë gjafa, të janë hetu se të talimi, të elveri, nuk të mundë të zanë njëri ata, të zanë njëri, të jam në varimu, të jam pa fajsi, nga mojo. Normal. Prandaj them unë që përballja me drejtësinë duhet të jetë si një mundësi për të fituar o pavajsinë ose për të marrë ndëshkimin që meriton gjithë secili. Mund mos do të dashit ditë. Çfarë? Po mos jam bëvoj të zgjedhja. Okej. Të falenderoj shumë faleminderit për telefonatën dhe për mendimin që ndatë me ne. Sot ka qenë më shumë ti sigurisht ndarje mendimesh sa i përket çështjeve aktuale ditës, është normale që duhet të jetë kështu. Megjithatë, kemi pasur edhe raste kur janë ndarë edhe shqetësime individuale, personale, apo fenomenet karakterit social-ekonomik. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Alo, mirë mëngjes, i zoti Patrik. Mirë mëngjes, mirë se erdhët. Të uroj për me emisionin. Shumë faleminderit. Jam një banor i rrethit Gramshit që kam folur një dy herë më parë. Për? Për ato shpirt që nga dha bashkijave, metëm erë, pimri, as dy herë, as dritare, as gjë për gjënë. Po pse, akoma nuk se bashkia tha që janë marrë masa dhe brënda pra, pjesës parë djeshtës dhe të zhjithë i problemi. Ju vazhdoni t'jeni pa asni loj... Po zbesove... Ju më jo, unë e besoj se pranej se t'besova... Shiko, me... Duke qënë se t'besuam, më falë pak, duke qënë se t'besuam, se pa dushim që një ri që merë në telefon dhe këtu dhe thot jemi një shpi padritare, nuk besoj se merë për t'u talur dhe asë për të gënyër. Por, unë besova dhe ju drejtuam, sigurisht dhe kërkuam. Bashkia tha që do të jetë një problem që do të zgjidhet. Ju thoni sot është data 21 tetor dhe sigurisht pritet filloj stina e reshive të ftohtit e ngramsh bie dhe borë, bën edhe ftohtë dhe ju jeni sot në qiell hapur po e quajmë kështu sepse shtëpia juaj që u ka dhënë bashkia në dispozicion nuk ka asnjë lloj standardi. Asnjë lloj masa nuk u marr asnjë lloj ndihme. 29 hynë era nga dritarja nga dera nga gjitha krahët. Pra dhe këto sigurisht ju nuk keni mundësi ti bëni vetë dhe prandaj kërkoni ndihmën e bashkisë, po të kishit mundësi vetë do i drejtosh. Qartë. Po kishim mundësi. Bashkia herën e fundit që keni kontaktuar me të, çfarë ju ka thënë bashkia? Ju lutem. Kemi çfarë ju bën, ja u gjetëm i me boni çfarë doni thon bashkia. Qartë. Dakor. Mirë. Atëherë edhe një herë sigurisht
Dakor, do të vim ta konstatojmë dhe sigurisht bashkia tani me që pas ka larë duhet do të kemi çaj bëjmë, sigurisht të çojmë se çfarë zgjidhje mund të gjej, se bashkia përderisa e ka thënë dhe nuk mund të jap se është kollaj, të kam gjetë strehim të japi stall mlopësh atje që s'ka as dyra zyrtare dhe të kam dhënë strehim. Nuk është kjo zgjidhja e dashur bashkie Gramsh, do nuk e di se si janë standardet e jetesës në Gramsh, po besoj se nuk janë të tilla, pra me dyrë të hapura, me dritare të hapura për një familje që jeton me fëmijë e me njerëz. Kështu që tani, kjo quhet thjesht tallje. Nëse ke dhënë një shtëpi pa dyre, pa dritare, unë nuk e di se çfarë shtëpi ke dhënë. Se besoj se kryetari i bashkisë, kryetari çfarë është, nuk e di. Në Gramsh, ku shkon shtëpia, ka me dyre të mbyllura, me dritare të mbyllura, besoj shtëpinë e vet, apo jo. Edhe punonjësit e bashkisë ata strehimit, zyrës strehimit. Kështu që bashkitë vogla po që mund të gjejnë zgjidhje. Unë nuk e kuptoj këto bashkitë e vogla që nuk gjejnë dot zgjidhje për njerëzit vet. Kanë fonde mjaftueshëm, besoj, për të organizuar, për të mbyllur këto probleme. Se sa harxojnë karburant për makina, se në Gramsh dy rrug ka, mira Gramsh, dhe arxojnë karburant, më mirë me investu dyre dritare për këto të pastre. Ecim më tej, presim një tjetër telefonat, arë mëgjes. Një mëgjes. Mëgjes. Një se erdhët. Shëndajet e për emisionin. Po, një mëgjes. Faleminderit. Latë me Gramsh Elbasanit. Po. Kishin një problem me këto kartat e shëndetit. Po? Qa problemi ka? Kemi vajtë 2-3 herë ati për nxirë kartën, zonja ati nuk gjendet fare. Po ku nuk e gjeni? Në institucion ku? Halo? Pra, nuk gjeni mjekën që të bëj dokumentat, nuk e gjeni mjekën. Pse? Në ku është? Nuk rrinë punë? Nuk dim gja 23 veta pres një radhë ati për turp zotit. Ku shkoni? Ku e boni aplikimi ju? Në cilin vënd? Ku, në qendrë të njësisë administrative, apo shkonin Elbasan, ku? Po, që lidhe ka bashkia, s'ka lidhe me... Jo, në njësinë administrative, në Gramsh. Po, në Gramsh. Dhe ajo nuk gjendet asiherë aty, shërben asiherë. Ka njëri unë e vetë, ajo dhe nuk bënd do të fjallë, me fjallë, lërop të ati presin. Ka njëri unë e vetë kjo dhe është e fortë, dhe nuk punon, me me rogën kotë. Po flasim për Gramshin, për rrethin për Gramshin, qytetin, apo ka një Gramsh tjetër në Elbasan? Unë jam dyrë. Oke. Jam dyrë lartë nga Gramshi, me fjallë jam me fshatë, edhe unë nuk me levërdisë vete gjithë të ditë e vërnu. Jo, keni shumë të drejtë, po në qofë se kjo, se u bote e dyta telefonatë për problemet nga Gramshi. Shumë faleminderit, por ama, gjysht, pas ka njëri unë e vetë në bashkije, pas taj, qarë do të thotë kjo, se këshu funksionë, pra ja, i dashur kryeministër me që ke thonë, duhet të spastrojmë, edhe pushteti lokali ka këto probleme, duhet në njësur edhe nga pushteti lokali, se këtu është problemi më i madh, njëzit marrëdhënien e parë, në përreth e kanë me pushtetin lokal, me shërbimin që jepë pushtetin lokal, dhe ajo thotë ka mund dikën bashki dhe s'kene qanë boni dhe nuk shkon pun. Njerëzit presin 30 veta në zyra aty, që kështë duhet shkojë verifikuar, sepse nuk e dim se sa e sakt është kjo, por për derisa një njërë zotëri me në telefon dhe thotë këtu që nuk bën do të kartën e shëndetit, sepse nuk shërben njëri në zyren e shtetit, ku du t'jap shërbim për gjydetarët, atër është për t'u shqet. Shiko, unë s'ka ma zhjena këto t'i gjithë, t'i unë kam për një anketë për që vejqës punoj mirë dhe kam për një ka, ju në i ka tjetër, kuptonë, nuk e kam mëve t'i ashtu. Jo, jo, po e flisja me zotrinë tjetër, se kisha me ju, po. E fire ma. Po, tani jeni ju drejtë për zdrejti. Unë më flasë për një sitë a flasë. Tani më folë për qërë duha shti, këtë ti për të folur. Po, qërë problemi ke me qeverinë, se dhe ka më nëgjithë? Me të një thonë me të jam, mi dhe korë. Po. Qiko, unë i dhe qënë prekorisë. Po? Që të shikohë të qysën të mandatëve, që
për se të hinë, për nuk jam abelitë, për të kemë bërë fajtë për në burë, se se mi që të mbojmë kriminelin dhe ajdutin, e kupta? Pa. Por dëmë që të shikojtë dhe punës adiotë, kjo shpërnare halën se a i ka që komandantë së premat edhe, dhe janë shpërnare halëmat në kjo janë, dhe që po bërë vritje, vrasje dhe vje dhe grabitje që a bërën të, që dalin grupet. Pa. Dhe në rrëmë basa, a i rrëzim basa që punë i si janari, a i mërë janari, i si një janari që u bërët edhe, u vrak atë vete, dolin për deli pa lagu. Punë e tete që i lagu, që ishi ministri jasën kjo, i rrëzim basa. Edhe kjo t'i gjithë manda, edhe të li bërë që t'i gjithë manda, edhe ti të sajiri, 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 t'i gjithë manda. Edhe i gjithë manda, t'i gjithë manda, se ka qenë atë në ishe janajt, a kupton? Qarë, qarë. Okej. Se në kra, ose në këtë kra, ose në këtë kra. Okej. Në dëmë që i dësit këtë qëtësi. Dakur. Në dëmë që i dësit, si pobëri në regullë. Dakur, dakur. Faleminderit, shumë faleminderit për telefonatën. Ecim më tej, presim një tjetër komunikim. Alo, mëngjes. Mëngjes, zotit Patrik. Mirëseret, përshëndetje. Je njëri më i nderuar ndër gjithë qytetarët e Shqipërisë. Faleminderit. Sigurisht, i modest. Kam një problem që më bashkëdojnë të në Durrës. Po? Sa kosh, u bë ajo zeljera. Edhe kam betu si, që këtë më të si, a një e një gjithë detit. Po? Ta një, diskutohë të në Durrës për të bë, për para më zelejumit të dëshmorëve, ty ndërtesat të më dhaja. Një prokuria dhe një gjykata. Ka di zoti Vëngjuri Dako, që e natë zonë, ajo zonë arkeologike. Unë jam i vjetër në moshë, e vedi shumë një qëshin e Durrësit. Indjej i vagjeri, e ka pasë i arkeologi, drejtore arkeologisë, e ka studu Durrësin plan për plan, dhe ka lanë shenja se ku mund gërmod, dhe mund pa pjesë arkeologike. Ju vetë më vijoni. Po. Dhe përshqip, shëndë të drejtë, mu më dhimë që Durrësi të qytetari vjetër. Dhe do t'ishtë njërë që drejtoria e muzeumit, drejtore që anë të personalet, arkeologet, të studion një këtë zonë, të bënë gërmime për pare, që po doli zonë arkeologike, të ndërpitën punimet, të gjithë një vend tjetër. Unë përshemë kam e ndohë që e shëtis durë një thëmë dhe i ka bërë gjithë bukra, kjo rrugën e dy turnazës të dushën rësportit, atë i ka një zonë shumë të papopulluar të shi. Ka një gjërësit madhe nga rruga dheri në palatët, e ose i rrët 50 metra. Ka dy hapsirë të mëlaja. Një të bërë një zonë, një tjetë të bërë në palatët e drejtsis, përgoria dhe ajo. Plus, me ta diu në Rumani, ku është gjukata, po gjukata së shë dhe zona e izolimit të për Burgosurit. Po, po, qëndra e për Burgimit, po. Dhe ajo zonë, do më thënë atje, nuk e mërë prejnë me makinë të shojtë, po me ashenësor nga poshë, ashenë lartë atje. Po, kështë zhidhur gjukata e krimeve të rënda në Tiranë, pra ka një lidhje me tunele aty që shkohet dhe nuk ka problemet kësaj natyre, kështë që mund zhidhet edhe kjo në Durrës. Jo, e kam fjallin këtu që të zhidhë këtu probleme në Durrës, se do t'i prishit tërë bukurina ati muzelumi do mbyllet. Ja, absolutisht jo, nëse bon dy nërtesat mdhaja dhe kryojt si kush një qëndër tjetër, pra i heqë vëmëndjen dhe izolon, keni shumë të drejt, pra është një propozimi drejt dhe shqecimi drejt që vjen nga ana juaj, që duhet marrë besoj edhe nga bashkia para syjsh nëse kanë në planin regulus të tyre pa shikuar nërtimin e këtyre dy objekteve. Më falë, kjo është probleme me masë, që Durrësi nuk ka një plan regulus pa bëmë nërtimet pa një studim së melorë. E, po kjo është pra problemi, se nuk, pra në e nuk miratohen planet rëgulluse, sepse kjo do t'i pengon të të bënin këto nërtime, shu që... Edhe fundit, edhe... Po. Zoti Patrik. Po. Atje ku përbër zeljera, në anën lindore, u gjetë një zonë e madhe identike si ajo, kjo është për pare, me ndërtese gjërës dhe tjera.
Ati është të bëtë tërtuar, pëse të bëtë tërtuar, bëjmë një gjamë që që ka bërë dhe poshë kushet lokë që që një në tesë e mandë për 3-4 në kase, atje. Poshë, gje, ati poshë në të tërnë elë është bërë një lukalë, edhe kam du me gjamë atë, të kalë është atë në të ke fitë se ku edhe shikonë atë e poshë, që dhe sofi turisit atë poshë atje, që ti kase atje, e sofi gjamë që është të themë në të, për me, në shka në gurë dhutë, të ndalon komplet ato ndërtimet e mëdhaja. Absolutisht dhe... Shko me bëjmë në të nëshinë në populleshinë në lasë për në tokët bëshkot. Qartë. Falenderoj shumë, absolutisht një qytet si Durrësi ka nevojë emergjente për një plan të qartë rregulluar dhe sigurisht të mirë studiuar sepse është një zonë turistike, arkeologjike nga ana tjetër, si thotë zotëria, sigurisht të shprehë shqetësimin, pra dhe nuk mund të lihet në dorë të vendimeve qoftë edhe të këshillit bashkiak, se zakonisht merrem këshill bashkiak, po jo gjithmonë e dim se si janë këshillat bashkiak. Jo njerëzit më ekspertë mundshëm, po njerëzit që kanë mundur të sigurojnë votat me fise me far. Kështu që duhet të pasur kujdes kjo pjesë. Ecim më tej presim tjetër telefonata. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët. Kas nga Librazhi. Po, me kënaqësi. Bashkia Prenjës, njësia Stravaj. Po. Por kishe një problem ti, misa ta hira të izgjithin vetë. Pikrish, pra, unë këtë, po mundohem të them, po që të bëjmë? Para gjitha muesh, është e ja futi nga 200.000 lek mbi faturim. Po? Vajta atje, e mirë, sa s'kemi që bëjmë, për do t'i heqim të nga qatë duke vazhduar. Djenë ta mi, pra, bëri faturimin, ku më vinë 3.400 lek mbrojtje të hatë. Në po u kam arqua, si se përshëmile, kam që boj, e kam marë komputri. Po, sistemi, e ka fajnë sistemi, gjithmonë. Ta një unë kam, djegu drita 5.000, pagode 3.400 lek, si të i bëgë të i punë. Sigurisht kjo puna e 3.400 lek, që në faktë është pak një qështje shumë me interpretushme, sepse harxove s'harxove, edhe kur harxon dhe kur s'harxon, të futët në logarinë, e kemi gjithmonë në logarinë 3.400 lekshin. Unë kam arxua 5.000, sa duke ka kapër ato, për ka kapër 3.400 lekshin. Mirë, ta pysim dhe vërvikojmë, po me sa di unë, pra e se kjo është edhe një rast tjetër i në mëzgabojmë berat, pra pagove, harxove, së harxove 3.400 lekshin gjithmonë, sepse është taks për kujdesin ndaj sahatin. Nuk e di nëse si e kanë vlerësuar në rastin tuaj, po besoj se duhet japi sjarim ose ja në fjalë, pra zyra ose es në zonën tuaj. Kam pyetur, ose ja thotë. Po? Po, në kohë kur ti nuk djek, pare, paguat 3.400 lekshin. Po? Në qovë se ti haxon, si kur edhe 1.000 lek të vjetra, nuk e paguen 3.400 lekshin. Oke, okay. Mirë. Pa i thot kështu. Po? Nuk kur bëna faturimin të saat, i faturusi thot, e ka kapur gabimisht 3.400 lekshin. Po mirë, kërkoj të azbresi muajn tjetër. Nuk e di tani, unë vajta e paguaj se na ngjelen. Po pra, sigurisht se kjo është e gjithë bukra e kësaj historie. Thon paguaj se ti zbresim, ne sa ta korrigjoj sistemi. Por kujdes, verifikojeni mirë sepse nëse nuk e zbresin në muajin tjetër, atëherë sigurisht kanë shkelur prap ligjin. Kështu që është edhe një kjo rrugë, po njerëzit jo gjithmonë kanë mundësi ti paguajnë në dorë lekët, kështu që mos pari gabim sistemi, tani sistemi i erë është i gabushëm, i pagabushëm, se çka i pagabushëm kur duhet korrigjuar, po çka i gabushëm kur i merr, kur i kap qytetari dhe i fut brenda. Kështu që është problem shumë i madh kjo. Falenderoj shumë, faleminderit për telefonatën edhe një herë. Sigurisht është shumë e rëndësishme që OSHE-ja të këtë punën, meqë e ka si justifikim sistemin, pra të matet mirë kur thotë ka fajin sistemi, se kur bën gabim sistemi, çka i gabushëm, pra çka i korrigjushëm, se njeriu e bën gabimin në sistem. Ama kur e ka marr gabimin, nuk e prekim dot mos se është i pagabushëm sistemi, apo jo. Publicitet, rikthehemi edhe për 5-6 minutat e fundit në komunikimin ton. Mos u largoni, qëndroni me ne. Kemi vetëm 5 minuta kohë, kështu që do të pranoj vetëm dy telefonatat e fundit që janë linjë, duke mirë pritur me një herë të para fundit. Alo, mëngjes. Do të presim, sigurisht se koha zgjatja e publicitetit bën efektin e vetë, presim telefonatën e para fundit. Alo, mëngjes. Patrik, mëngjes. Mirë mëngjes, mirë se erdhët. Uroj shëndet ty dhe familjes të tjerë. Faleminderit gjithashtu dhe ju. Dhe Ora Newsit, më përgjësi dhe me në gjithë stafit. Faleminderit shumë. Jam i qytetar nga Durrësi. Më të gjënë. Po, ju dëgjoj me shumë vëmendje. Jam i qytetar nga Durrësi.
thjesht desha me pyet. Po. Për këtë pyetje po ta bëj ty. Po. Pse lodhesh, Patrik? Fakt, pyetja ja shtroi vetes disa herë. Pse lodhesh? Unë të dëgjoj çdo ditë, çdo mëngjes. Dhe jam tregtar dhe jam rrugës, do më herët në mëngjes. Dhe tani kam hapur krahun, do më po telefonoj. Faleminderit. Po më duket sikur lodhesh kot, Patrik. Ti je djalin, je i shkëlqyer. Po më duket se lodhesh kot. Sepse do thosha vetëm kaq. Si ka mundësi? Si ka mundësi? Që shkon janë në lidhje me atë të djeshme me atë të ish shadi ministrit. Si ka mundësi që shkon ministri dhe merr ai ish ministri dhe merr prekurorët në pyetje. Kur në duhet ta marrin prekurorët atë në pyetje, jo ta marrin ai prekurorin në pyetje. Shumë drejt. Nuk e di. E drejtë, e drejtë. Unë të falenderoj shumë, absolutisht, sidomos për atë që thatë, sepse nga njëherë e jashtrej dhe unë vetës këtë pyetje, a mos ndoshta po bëj një gjë që nuk duhet bërë në këtë vend, po me gjitha të futem për sëri tek ajo ideja që kam dhe sigurisht besimi që kam se nëse përpiqemi gjithë nga pak, unë e filloj nga vetja, dhe nëse përpiqemi gjithë nga pak, mund të bëjmë ndryshimin dhe mund të bëjmë më të mirën për këtë vend. Megjithatë, sigurisht secili e ka në dorë vetë të bëjë. Por ama që dëgjojnë pak, e reflektojnë pak institucionet, këtë ja u siguroj që është vërtet një vërtet e madhe. Presim besoj telefonatën e fundit, megjithatë të shohim si do na shkojë koha, presim telefonatën në linjë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje zoti Patrik. Përshëndetje, mirë se erdhët. Edhe unë do të flas një di fjalë duke të bërë publike një fakt real lidhje me çështjen e prokurorisë me ish-ministrin. Para di javësh këtu në Tiranë, te rruga Lazar Shapatini, kanë arrestuar një plak 60 vjeç si pas gjëja se ka vënë dorë me sahate, me dritave. Po? Tështë i duke e ke hasuar këta me tre pika. Mbjellja e vendit në hashash tepëm të një. Blokimi i radarve. Dy. Dhe. Avionet e drogës dhe monitorimi që ishte vënë në dhe u hëqë. Po t'i ka hasëjmë të tre fakte me këtët që të bëna publika unë, një 60 vjeqarë, që e kanë fotë në bukë direkt, gjë e se ka vënë dërë në sahat, edhe pa e morëm të mirë qenë që ka vënë dërë në sahat. Cila e dëmtonë më shumë interesin publik dhe interesin e kombi shqiptarë dhe të shtetë shqiptarë për të fotë në Europë. Ato tre pikat që të shtrova unë, apo kjo e këti 60 vjeqare. Kjo të regon, drejtësia shqiptare, është në një dhëmën të papashme nga politika, dhe sidomos nga ato që kanë forësën në dorë, dhe nuk i lëjnë hapsirë që të vendosi gjikata. Ok. Inderuar gazetarë, vaj me ditë për këtë popull, se në dorë të kujtë ka ra, Vaj me det, për kryeministrin, për i bret. Ju falenderoj. Faleminderit. Faleminderit, më pafshim. Ok, presim, me që kemi edhe pak sekonda në dispozicion, presim telefonatën e fundit, vetëm se do i lutem të jetë sa më shkurt. Alo, mëngjes. Po. Mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Respekt për ju. Faleminderit. Përgjigjoj kthej kanalin. Shumë faleminderit. Përgjëzoj në mënyrë të jashtë zakonshme emisioni 10 minutë që të zotit ka së fjot një fali. E dhimshme është të dalë një speaker shqiptarë dhe dignitet, kërkoj në ndjes shqinjëve tanë, aty që në duen, pre ande nga erë demokracia jonë dhe në mbështetën, si që është rastin për drejtësi dhe e Itali, shtetet bashkumet Amerikës. Shqiptarët duhet kuptoj shumë mirë sepse janë bërë gazi i botës. Po në fund fundin qofë se i bërë gazi i botës mos e bënë
armiku i botës. Në qofë se ka kongë qili i ka vujt gjithë jetën për mbjetes, i qili është në 5 shtete dhe nuk u shduk. Për qafirë të sot shumë e kanë qurë Shqipnin të bëjnë edhe dëmëtore. Shqiptarë kanë buk, i ma bota me buk, edhe shkojnë dhe henuajnë. Qartë. Ajo ndjesë që kërkojnë. Okej. Okay. Kastriot Miftari është njës shqiptari, ta kuptoni shqip, më ka për lot. Okej. Okay. Të falenderoj sepse më duhet vërtet ta mbyll. Faleminderit shumë, një përshëndetje edhe për zotin Miftari, sigurisht që vjen nga qytetari. Ju përshëndes gjithë dhe miq, ju uroj të kaloni një fundjavë sa më të qetë dhe të mirë për ata që kanë mundësi, pa probleme për ata që s'kan ëndrrën e madhe për fundjava të bukura, por gjithsesi, paktën të jenë të qeta dhe të siguruar për familjen e jetën e tyre. Mirupafshim.